3. Live nga studiot e Syri Televizion. Cindy Marina dhe Florian Binaj prezantojnë Piranjat Show. Mirëmbrëma Flor. Cindy, je bërë si Gjevair, je bërë si... Thank you. Si mërmer i rallin bukur. Falimderit edhe ti Flor. Falimderit. Kush këlqen si gjithmonë. Më shkon në gjyra e sejës. Po. Por ne nuk jemi asgjë para asaj që ishe kësa jave. Që qënaldi? Ishte 11 prilli, dhe 11 prilli dhe hyrë në histori, Cindy. 11 prilli, në fakt, ka hyrë tashma në histori, sepse është përvjetari i vdekjes i diktatorit, që nuk e di pse askush nuk po e feston. Që të festojmë? Unë nuk arrita të kuptoj pse në po këtë njëtë ndatë që diktatori ka vdekur, hapet fushata e këti... Ja ku shko menja. Ha? Ku shko menja ty, se ti hapes, unë hapa televizorin. Rastësi. Po, 11 prilli do hyrë në histori. Në gjithë librat e historisë, nga klasa parë dhe në klasë fundit, sepse më në fund, u la statuja e Skënderbeut në shesh. Po si u la? U la? Jo u la. U la. Dush, qup e qup. Si i thonë qup e qup në anglisht? Se dhe jason. Cup and cup. Pa, disë si e bonat kalë në Skënderbeut. Si pëllum. Po pse, sa vite kishe pa u larë Skënderbeu? Skënderbeu... Zdjeca ka, po, Kali, ishe bo, po i dolle e bryqe vogë. Kushta ka i notë, kshuna paftë për notë! Janë turistat, që vitë bëjnë foto, aty ke Kali së këndër bërë dhe shkruaj, laj o gzim, aq pis ishe bërë. Pra, qenë ka fushat larje. Larje lyrje. Oraj që me këtë rrugë të lajnë dhe statujat e tjera, se një që ka laj shpeshon, Avni Rustemi, duke që ka vite i shkreti që po pretë. Po jo vetëm aji, po pse nëna Shqipëri. E ke parë, dhe shkreta e ka bo dhe gati dorën, e ka ngrejt dorën që një furë që këtu të putëm. Një pristë. Po, edhe ushtari pa një orë, edhe i e ka ngrejt i dorën, të lutëm. A ka njëri janë t'i djerësë, ha? Se nga ushtari pa një orë, po këthet ushtari pa larë. Por të mos folër pas taj Cindy, pra të që më vjen shumë keqë, babajnë e kombitoni, Ismail Qemali, që i kanë bërda të bustin aty të ka i parku i vogël, atë po asë ishe një pensionist që duke lozur domino, një keqë bërës kaloj dhe vrau, dhe shokët e ti mblodhën pensionin dhe i bënë atë monumentit, të lutëm. Flor, mendoj që kja larja e statujave mund t'jede dhe gjo mirë, sepse me këtë ras, punësojnë edhe rinin. Rinin? Po. Cilën rinin, më falë, Cindy, se kanë hikë gjithë rinia, i ke palja vazhët, del vetë pronari me stek. Kanë fillu vetë ashtë kurse hidraulikus, nuk kam os hidraulik në Shqipëri, kanë hikë gjithë. A, po, që ofse larja bët në TikTok, a ty pasta i ke... Në TikTok, bonfire. Aty në TikTok do ketë kështu hashtag lajmë statujat, hashtag ushtari palar, super viral. Se nuk janë asë në punë, asë në shkollë, si pasin statit, ha? Po ku janë? Po në TikTok një si në TikTok. U qovë se heqin punën dhe shkollën, tre mundësi tira në betën. Ose në palesër, ose në TikTok, ose të kopshtë të logikë duke parë Luanin. Kopshtë të logikë që është dyre një javë. Të marrë dhe të shtunë. A, okej, a i kopështi. Por, ata të rinë që nuk duan të merë me këta tre punë që i tha Flori, iftojmë të vinë të punojnë me ne, tek Piranjat, sepse ne vitun pak gjëra kërkojmë, pak entuziasm, pra, zelë, yes, edhe pak integritet, një pak po shumë. Po, qëndrueshmëri, sepse tek Piranjat bëhet qefi matë, jam, kujto pak Cindy, kur thua Piranja, qëfar të vjenë në mëndë? Me vinë disa gjëra në fakt, zbulime skandale, shkamrat të fsheta që janë super bomë, histori sa prejkëse, po aqë dhe absurde. Një loj arkeologie, duke i gërmuar, duke zbuluar, por brendi më i njohur i Piranjave mbetet trajtimi i rasteve të pedofilisë. Pra, kur thua Piranja, vjen para syve skena gazetares që vrapon me vrap dhe ndjek pedofilin mes për mes pyllit. Shumë të shërake. Sot du bajmë një rikëthim në fakt në origin, një back to the basics. Yeah, I like back to the back to the future, back to the basics. Back to the basics. Dhe si së fond, në kapin e pedofilit të radhës, kemi urën vajgurore. Pra, nuk du bëjmë djekit mes për mes pyllit, por kemi punuar nga shtëpia. Po, e kemi këthuar kundra pikërish armen që ata vetë përdarin, Instagramin. Ose Instakilogramin, Instatonin, Instakuintalin, që të dohin.
Ky denoncim mi ardhu në rrjetet tona sociale, riktheu edhe një herë në vëmendje historitë me pedofil, të cilat i kemi trajtuar që në startin e këtij formati, një vit më parë. Dhe ne nuk kishim se si të qëndronim indiferent ndaj këtij fenomeni të neveritshëm. Prandaj, duke konsideruar faktin që kishim përballë një fëmijë, i kërkuam asaj të na vinte në kontakt me një familjar në moshë madhore. Alo, jam kushëria saj vajzë, kam shkruajtur në Instagram për atë burrin, po desha me të thamë, ka shkruajt ai tipi, ai ka marrë telefon me kamerë kështu. Ka kërku mu të taku e kreta, kishe i fmi 5 vjeqe, edhe në foto dukte, ki 20 ato dukte i madhë, me thonë drejtën, edhe i ka thonë kushëm e ime, se jam, e së më shkruajt, nuk është problem, me thonë, e së më se kam problem. Pra, vajza i thotë se është 15 vjeça, por për pedofilin nuk është problem. Një fakt që vërtetohet dhe nga chatet me sive të miturës. Ku morëm telefonu më shkoj direkt me në kjo, se tha është ishe 20 vjeç, me fmi 5 vjeç, kjo gjo nuk shkoj në kurat, kur i ka thonë se jam 15 vjeçe. Mendova se që kjo gjo nuk shkoj dhe i tha është provokoj e thash, se të parë në dam telefonat e misionë. Edhe i ka thonë e pen hotili, e qdo gjo i ka që foto në do e kreta. Një veprimi turpshëm që e kryi në qatet të gjithë manjakët dhe pedofilet, pa priashtuar edhe këtë 30 vjeçar nga ura vajgurore, i cili dërgon me foto organi gjenitali. Pa u merakosur as pak se ka përballë një vajzë vogël. Pasi kuptuam se kemi të bëjmë me një pedofil, kërkuam të kemi akses në Instagramin e të miturës. Për të nisur më pas chatet me manjakun, i cili na përgjigjet më një herë, pasi ne i shkruajmë. Pasi jemi siguruar se pedofili do të shfaqet, kërkojmë të kuptojmë planin e tij. Sekse do bëjmë, thot ky manjaku. Ndërkohë që ne i rikujtojmë frikën e një fëmije për një eksperiencë të tillë horrori. E kam bërë edhe me vajzat të vogla dhe s'ka ndonjë gjë, thot ky pedofili. Duke shpresuar që vajza të jetë viktimë radhës. E ndërsa ne duke u hequr si e mitura, vijojmë të çatojmë, 30 vjeçari shpalos gjithë perversitetin në tekste që dërgon. Tekstet e tij nuk lënë as pak vend për dyshime. Kemi të bëjmë me një pedofil i cili edhe pse po komunikon me një të mitur, është i gatshëm të takohet. Me qëllimin e vetëm abuzimin seksual me të. Dhe ne po e bëjmë ta besoj se po i plotësohet dëshira. Duke u dhëtuar drejt urës vajgurore, atje ku është përgatitur të presë vajzën e mitur. Sa po hyjmë në qytet, bëjmë një ndalesë në komisariatin e policisë, ku kemi kërkuar bashkëpunimin e agentëve në terren. Më pas, së bashku me një aktoren ton, e cila edhe pse në moshë madhore, ngjan më e vogël, shkojmë në vendin e takimit, në sheshin qendror të qytetit. Pas pak, aty do të vi pedofili dhe do të takohet me vajzën. Nuk vonon shumë dhe ai shfaqet nga larg. Nga pamja duket shumë më i vjetër se një 30 vjeçar, siç në fakt i kishte shkruar së miturës. Pas se kontrollon rrugën, pa u ndalur as pak, i bën meshën vajzës për ta ndjekur. Por ndërsa vajza jon takohet me të, vërejmë diçka të çuditshme. Prit, prit, se nuk është vetëm. Është duke fol me dikën në telefon. Tu, nu. Si. E, tu, ja, të qëri. E, në vëse jam tu të gjimani. Po e ti e më davari. Për kokën time? Për kokën time nuk një. E, re. Ado, re, u. Ado shpi, ado se përpërit. Nga sa kuptohet nga këto bisedat të zbardhura, pedofili duket se vepron në grup dhe është në pritje të bashkëpunëtorve për të marrë vajzën në makinë.
po vjen aty. Ku fam po? Jo, ku i sot prite, në primo. E kam që të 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 Nuk zjat shumë dhe në rrugën kryesore shfaqet një kamioncinë bardhë, në të cilën ndodhen dy persona. Pikërisht, ata me të cilët pedofili po komunikonte. Mos e marr më frikën. Po. Do të bëjmë para apo po? Ja, këtu. Ja, nuk shikon. Ere, kora hajte këtu, e. Qa, do vjen e shok të do? Ja. Unë se kam bërë asë njerë këtë gjo. Da? Se kam bërë asë njerë këtë shok të do qa bërë. Nëse ky takim nuk do të ishte organizuar nga ne dhe vajza nuk do të ishte pjesë e skuadrës sonë, por një emitur e pambrojtur, ajo mund të ishte kthyer në viktimë të perversitetit të këtyre individëve. E ndërsa jemi duke e pritur të ndërhyjmë, menjëherë pasi grupi pedofilëve të bashkohej, na vjen ky mesazh nga vajza. Nuk mund të presim më asnjë sekond dhe ndërhyjmë me urgjencë, të ndjekur në distancë nga agjentët e policisë. Shpejt, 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 shpejt. Si 30 vjeçare planon? Urdo? 30 vjeçare planon apo vetëm 15 vjeçare? S'ka problem. I planon? I planon? Po. Si i planon? E di që ajo është vajza juaj, e njef atë? Unë? E njef atë? Jo, nuk. Mirtën e njef. Se ju shkruani vajzave të mitura, ju jeni baba i një fëmije, jeni martuar, jeni familjar. Se ju shkruan vajzave të mitura? Jo, nuk. Dale, shefo, dale. Se ju shkruan vajzave të mitura? Më këthe një përgjitë. I kemi të gjitha bisedat ku ju i shkruan i vajzave të mitura. Dale, se kemi halë, mana. Qfar halë ke, qfar halë ke? Pse ju shkruan vajzave të mitura? Do shkoje në hotel? Jo, jo. Ne i kemi gjitha bisedat tu ku ju kërkoni. Dhe ke shkruar dhe me vajzat tjera. Pa më shkruar, jo. Nuk ke shkruar, po ju e kemi. Dhe vizë pata, vizë pata, E ndërsa pedofili pas prangosis u shoqërua në polici dhe ne ishim të gjithë të fokusuar tek ai, dy bashkëpunëtorët e tij ikën nga sytkëmbët. Imazhi i fundit i tyre brenda furgonit është kapur nga kjo kamera e fshehtë në momentin e kapjes së pedofilit. Tashmë me të policisë zbuloi ata dhe qëllimet e tyre. Ne për momentin ju njohim vetëm zërin dhe këto pamje të makinës. Burokracia është arti që e kthen të pamundurën, më falni, të mundurën në të pamundur, se është grakracia ajo, që i bën gjithë gjërat e pamundura të mundura, por burokracia i bën të gjitha gjërat e pamundura. Në rastin, për shembull, e mos koordinimit mes ILD-s, ILDA, dhe KPK-s, kapçat kapesh, po, nuk jemi sigur a bëhet fjalë për burokraci, apo diçka tjetër më nga pas. Mission Impossible, ILD, KPK. Edhe Tom Cruise do e kishtë të vështirë të mete një përgjigje nga inspektatori lartë i drejtësisë. Inspektoriati. Oh. Shqyrë që të kam kruftar. Jo, ti shumë mirë e thesin, sepse ata si spektatori e nduke në ju. Okay. Spektatori lartë i drejtësisë. Si të shkruan ty që KPZ. Që KPZ. Që do të thotë? Që ke pa i zotë. Po që KPZ dhe ti, të lutëm që. Vedem se nga film aksion, tu po kthehet në një film komedi. Ma shumë tragji, komedi, mendojmë. Po, në Shqipëri, parashtesa tragji është ku do ndodhur. Aplikot çfarë lloj gjëje? Për shembull, ti thua kryeministër, po në fakt është tragji kryeministër. Mendoj sistem gjyqësor. Tragji sistem gjyqësor. Po kur vjen tragjedinë e teatrit? Tragji tragjedi teatrore. Ose më shumë. Do të thonë tragjedinë katror me pak fjalë. Kub. Shojmë edhe një herë se si ILD-ja dështon të jap një përgjigje kërkesës tonë. Tom Cruise, My Shenim. Ky mund të jetë filmi më i mirë i jotë. Do të më tani përshëndetje, jam Atila nga Piranjat.
Komisioni Parvari, kualifikimi thosë se ka proceduar tek ju 28 subjekte për shqyrtim, nërse ju thoni që keni marrë 39. Duam të dim kush po thotë të vërtetën nga ju. Keni bërë kërkesë me shkrim për këtë çështje. Kemi marrë një përgjigje, por nuk korrespondon përgjigja duat. Prandaj po ju pyesim. Ju kam çuar përgjigje 3. Po nuk korrespondon nga komisioni. Po përgjigje me shkrim për këtë. Po pra nuk korrespondon përgjigja me komisionin. Shkrim për pyetjen që keni ngritur pra. Në puntatën e kaluar ju treguam se si dy institucione të rëndësishme të reformës në drejtësi, konsideruar si eureka e këtij sistemi kaq vulnerabël në vite, kanë mungesë totale koordinimi mes tyre. Me ose pa dashje, ky është një fakt. Bëhet fjalë për Komisionin e Pavarur të Kualifikimit dhe Inspektoriatin e Lartë të Drejtësisë. Për ta bërë sa më të qartë për publikun, ne fillimisht i drejtuam të njëjtën shkresë identike të dy këtyre institucioneve, në të cilën kërkonim të dinim se sa raste magjistratësh, gjyqtarësh dhe prokurorësh i janë referuar ILD-s nga KPK për procedim disiplinor. Dhe përgjigjet ishin me plot 11 emra diferencë. Për ta qartësuar, Komisioni i Pavarur i Kualifikimit deklaroi se ka transferuar tek ILD 28 subjekte, ndërsa Inspektorati i Lartë i Drejtësisë deklaronte se bëhej fjalë për 39 të tilla. Për këtë listë, ILD nuk pranoi të jepte informacion, duke e argumentuar me garantimin dhe mbrojtjen e integritetit dhe figurës së magjistratëve. Por ky standard privatësie nuk u konsiderua as pak i tillë nga Komisioni i Pavarur i Kualifikimit, që me shumë korrektes na vuri në dispozicion listën emërore. Pasi herën e parë ILD-ja na mohoi të drejtën e informimit, ne ju drejtuam sërish me një shkresë, të cilës i bashkangjitëm edhe përgjigjen nga KPK me listën emërore të subjekteve. Duke ja hapur syt me një fjalë. Përgjigja e dytë nuk vonoi dhe më në fund ILD-ja na vuri në dispozicion listën emërore, por pa na dhënë përgjigje shtëruese, lidhur me diferencën për 11 numrash të subjekteve të dërguara për procedim tek ata nga KPK. Ndërkohë, ne nisëm sërish një shkresë, me shpresën se këtë herë ILD-ja do të jepte përgjigje të plot pyetjeve tona. Dhe përgjigja më në fund erdhi. Por pyetja kryesore ngelet akoma pa përgjigje. Inspektorati i Lartë i Drejtësisë sërish nuk ju përgjigj pyetjes se përse numri i referuar i magjistratëve nga KPK nuk korrespondon me numrin që ajo ka administruar. Sidoqoftë, nga kjo përgjigje mësuam një tjetër fakt të çuditshëm, të cilin ILD, si një organ që i njeh mirë ligjet, do të di ta justifikojë. Ligjërisht, kuptohet. Nga ky institucion na u vënë në dispozicion të dhënat se kur janë regjistruar dhe kur janë marrë vendimet për secilin nga 39 subjektet. Dhe ajo që mësuam është vërtet interesante. Nga ILD-ja janë trajtuar rastet as pak sipas radhës, por sipas një rregullsie, të cilën vetëm inspektori i Lartë i Drejtësisë mund ta di se ku është shpikur. Për ta konkretizuar këtë, po marrim disa shembuj. Çështja e gjyqtarit Astrid Kalaja është administruar në 20 shkurt të vitit 2020, por edhe pse kanë kaluar 3 vite, dosja e tij është ende në fazën e shqyrtim vlerësimit. Kjo, në ndryshim të rasteve të gjyqtarëve, si Ilir Përdeda, regjistruar në 26/5/2021, Valbon Çekrezi, administruar në 9/7/2021, Gert Hoxha, regjistruar në 14/7/2021. Të gjithë këtyre i është dhënë vendimi maksimumi në vitin 2022. Pyetjen dhe konkluzionet, sepse dosja e gjyqtarit Astrid Kalaja ende nuk shqyrtohet nga ILD, mund ta bëni vetë. Gjithashtu, rastin gjashëm është çështja e krye prokurorit të Tiranës, Arens Çela, e regjistruar që në datën 24 maj të vitit 2021. Arsyen pse një nga krye prokurorët më të rëndësishëm në vend vazhdon të qëndroj pezull në dosjen e ILD-s, mund ta di vetëm kreu i këtij institucioni. Ndërsa për shembull, për dosjen e gjyqtarit Aurela Rapi, edhe pse është administruar nga ILD në 5/5/2022, është dhënë vendimi vetëm 2 muaj më vonë, më 21/7/2022. Kjo po që është për rekord. Por këto janë probleme që edhe mund të ndodhin. Prandaj ne nuk do t'ja lejonim as pak vetes të themi që ILD po luan politikisht duke favorizuar interesa të një pale. Do ishte e turpshme për ne, qoftë edhe ta mendonim. Gjithashtu nuk do pranonim asnjëherë të themi që gjyqtari Astrid Kalaja mund të mbahet pengma të dosje sa të mbyllen disa punë me çështjet e brendshme të Partisë Demokratike. Për ne piranjat, do ishte e krete papranueshme që të dyshonim në dëshirën e mirë dhe transparencën e ILD-s. Ne nuk do t'i artikulojmë asnjëherë këto akuza si ndaj këtij institucioni elitar, po ashtu edhe ndaj gjyqtarit të nderuar të çështjes së vulës, vetëm se në respekt të plotë të ligjit dhe institucioneve, po kërkojmë për transparencë të publikut të mësojmë disa të vërteta, të cilat kemi besim se ILD-ja do të na sjellë në të ardhmen.
Këtë javë ka nisur zyrtarisht fushata elektorale. Pam edhe hapjen e fushatës PS-s, ku KM-ja po i shkonte lënë nga goja për mish qingji e qofte, ndërsa dishepujve dhe adhuruesve të tij po i shkonte lënë nga goja për KM-n. Asnjë gazetar i pavarur ose i paanshëm, i pranishëm, fare. Fundjet ç'na duan ata? Të thonë vërtetën, të bëjnë ndonjë kamerë të fshehtë, të na japin ndonjë bisedë të dikujt që nuk vjen aty se do vet, por sepse partia shtet e do që ai të qesh dhe të hesht për garniturë. Është njësoj sikur të pyesësh sallatën në një pjatë. Po pse i garnitur ti? As ajo nuk do të thej përgjigje. Lërë pasaj e pjesa kur KM-ja si bariu thërret kopene kandidat dhe delet bashkive. Një trrrr ja bën ai dhe vraponin delet. Kush kërcen më lartë? Kush blegërin të më bukur? Kush u adhuron të më shumë bariun? Lërë pasaj ky slogani. Kur më mbrapa, vetëm për para. Kur më mbrapa, do më thënë, më me ju. Kur më me ju, se po të kthesh mbrapa, po ju keni qenë prej 10 vjetësh. Pra e zbërkthyer tani del kur më me ne, por me ne. Është pa sens. Deri pastaj po ta analizojmë të pjesën e dytë të sloganit, vetëm për para. Mos ke dashur të thuash vetëm për para? Ata natë shpalosën edhe këngën e fushatës, nëse mund ta quajmë këngë, sepse ngjante më shumë si një improvisim tallava, kur ke pirë alkol frenash të përzirë me antifriz, vaj hidrauliku dhe grasën. Ndoshta është dhe provokim, ha? Edhe po masin pulsin, po masin reagimet. Por mediat pran ti e pompuan aq shumë këngën elektorale të 2023-shit dhe aq shumë e mburrën këtë këngë turbo folko tallavaro orientalo sa që ka lafe që Joe Bideni i tha stafit vet, ja pra, si ky e du, merrni shembull. Madje disa nga servilet e qeverisë i propozuan KM-s që futen UNESCO këtë këngë se si morën qatë mishi sa e bukur është. Në fakt, kjo këngë e fushatës, nëse e kanë seriozisht, është pasqyrimi më i mirë i qeverisës. Një muzikë pa cilësi, me cilësi të ulët fare, tekst banal dhe që nuk thot asgjë të vërtet, si vetë qeveria. Njeriu që para dy dekadash vinte në kryet bashkisë me këngën e Dr. Florit, një prej artistëve më të mirë të asaj kohe, sot që i shanë mediat Kazan, vjen me një këngë që asë në Kazanin e perave të muzikës nuk do e gjeje. Njeriu që para 19 vjetësh nga duke më europiani nga politikanët, tani ngjan më orientali dhe është i drejtuar muzikës orientale për t'u shurë urmat e vepra. Po teksti, që po meno, hajde festo. Po kusht festoj? Pensionistët që me zi shtyn muaj, prindri që me zia dalin çdo muaj, ata prindrit e tjerë që i nisën fëmijët në emigrim, të rinjtë të reja që lanë Shqiprin, këta të festojnë. Po kulmi i këngës nuk ishte ky, ishte pjesa kur thuaj ta hongësha zemrën. Bravo. Mbas i hëngrët të gjithë hapësirat e gjelbëta mes pallateve, pas i hëngrët të gjitha ndërtesat historike të Tiranës dhe Shqipërisë, pas i hëngrët të gjithë lumenjt për t'i bërë hidrocentrale, pas i hëngrët të gjithë pyjet për t'i bërë dru për eksport, pas i hëngrët të gjithë vijën bregdetare për investitorët strategjik, pas i hëngrët të gjithë pronat të pronarëve për t'ia ofalur investitorëve strategjik ose miqve tuaj, pas i hëngrët të gjithë hapësirat për kulla, pas i hëngrët të gjithë kursimet e njerëzve me lloj-lloj taksash, gjobash, pas i hëngrët të gjithë shpresat që do bëni Shqipërinë si gjithë Europa dhe po shpresoni që të bëhet gjithë Europa si Shqipëria, tani keni edhe guximin ta thoni ta hongësha zemrën. Po pse mos ta thuash? Në fund fundit vetëm ajo ka mbetur. Edhe pak edhe bëhet Piranha Got Talent. Ju mund të ndiqni në syrit e çdo të premte dhe prime time dhe në YouTube çdo të hënë të martë mërkurë të njëjtë premte shtu në djelë edhe në vazhdim. Po, don, every day. Every night. Tani do shkojmë në një fenomen që nuk ka fare burokraci. Se bu burokraci ta morën frimën, Flor. Po, ti e vogël, si një, por në 91-shin, më duket se nuk kemi bërtitur liri demokraci, po liri burokraci, liri burokraci. Por fatmirësisht sot ëndra për të blerë një shtëpi nuk ka nevojë fare për burokraci. E vetmja gjë. Po. Piranja jon, Eriola,
ka realizuar ndërne shumë shqiptarve të marrësh një qantë plot me lek të bredhësh në për Tiranë për të bler një apartament. Se një fjalë ka shqiptare. Sa bën? Na. Ëndra çdo shqiptare është për çdo gjë që ka qef thot sa bë? Na. Kuqë edhe juve që do shihni tash kronikën. Sa bë? Na. Tirana, kryeqyteti ynë, po rritet në mënyrë galopante vit pas viti. Sipas një studimi të bashkisë, çdo vit shtohen mesatarisht rreth 20.000 banor, rezident të rinë në territorin e metropolit, shumë prej tyre me dëshirën për të patur një banesë të re. Dhe për këtë mendojnë kompanitë shumta të ndërtimit që operojnë në Tiranë, të cilat ofrojnë mundësi dhe çmime të ndryshme në bazë të buxhetit të klientëve. I njëjti studimi i Bashkisë së Tiranës vlerëson se çdo vit ndërtohen rreth 550.000 metër katror sipërfaqe të destinuar për banesa, me një mesatare prej 100 metër katror për banesë, që përkthehet në 5500 apartamente banimi në vit. Pavarësisht se jemi në kryet të top listës së vendeve më të varfra të Europës. Duke lënë më njanë këtë argument, duhet pranuar se të blesh sot një apartament të ri nga kompanitë e ndërtimit në Tiranë është gjëja më e thjeshtë. Mjafton të kesh euro, dollar apo edhe lek. Në një përqindje të lartë, cash, sepse të gjitha palëve i bie më thjesht kështu. Përveç shtetit që humbet miliona nga mosdeklarimi i blerësve dhe veçanërisht i kompanive ndërtuese. Dy muaj më parë nën kryetari i Bashkisë së Tiranës Arber Mazniku do të kërkonte të justifikonte bumin e madh të shitjeve me para cash, duke i faturuar si burim të ardhurash nga emigrantët. Emigrantët shqiptar kur blejnë nuk aksesojnë tregun e kreditës dhe kursimeve, sepse nuk aksesojnë dot rezident atje. Vjen me para dhe e blen gjithë. Por sa është e bazuar kjo deklaratë? Ekonomisti Pano Soko thotë që po mirë, ndoshta janë lekët e emigrantëve, edhe remitancat në Republikën e Shqipërisë. Gjatë gjithë kësaj kohe kanë pasur vetëm një rritje që indeksohet me inflacionin. Pra le të themi ka pasur aq rritje sa ka qenë inflacioni. Atëherë nga kanë ardhur parat që përballojnë këtë nivel të lartë ndërtimi që kemi? Sepse dikush i blen ato. Ne nuk kemi prodhuar para në mënyrë të ligjshme për të përballuar rritjen e vëllimit të apartamente. Thënë thjesht, blerja e shtëpive me para në dorë është diçka që të gjithë e dinë, por askush s'ka marr asnjëherë mundimin për ta denoncuar. Prandaj, ne do përpiqemi të tregojmë se si funksionon kjo palishmëri në mes të Tiranës. Natyrisht, e toleruar nga shteti. Është data 15 mars dhe ne provojmë të simulojmë një blerje apartamenti në zonën e bulevardit të ri, atje ku ndodhen edhe zyrat e kompanisë së ndërtimit në regjionin. Si jeni, mirë, si kaluat, zyra e shitjeve? Tani më po tregoj rreth projektit, janë si fillim, sa i thëmë me tipologjinë edhe me çmime. 2+1 jemi të interesuar, na? Tani 2+1 që janë nga 85 që është më e vogël deri 112, 120. Çmimi që po shesin tani është 1300 euro metri katror me këste. A fati përfundimit, nëse ndërtues të na vera viti tjetër, po klienti vetë të na fund 2024 që tina brenda. Duar në momentin që lidhin kontratën, ne unë kam 40% më mendë që lidh kontratën. 30% e kam mas 6 ose 7 muajsh. 25% e kam mas 12 ose 14 muajsh dhe 5% është përfundimtarja. Ta 1% 180 është kjo këtu, si që është gjithë kjo. Sa vete kjo na, bëqëk një logaritë e t'lutam? Kjo vete 120.000 euro. Tani, sa do japim në fillim? Ne kina 20% më mendë që lidhën kontratën. 0.4 që i bje 56.000 euro. Lidhën kontratën, mas i lidhë kontratën, e firmos ke noterja, e registro punën një hipotek. Deri këtu, gjithë shka në regull. Titulari i zyrës së shitjes na ka sqaruar me detaje për apartamentet që kompania në regjionin disponon. Por, tani nisin problemet tona. Shumë do më të në 100.000 euro, ne nuk e kemi në bankë. Se 70 a maksimum. Se 70 mirë keni se keni në bankë, ku do tira di keni kështu cash. Cash. Cash kemi ndërë shumë e vohë. Më shumë të alë. Po, më në japëm dhe njerë, shtje shumë ti kemi në bankë, kështë problemi. Unë duhet të transferoj 56 direkt. Direkt në bankë. Po, pas taj dhe këtë 20? 22.000 euro e kemi bankë. Unë të alëgojta me 100 bankë, 100%. Në këtë moment, personi i përballë nesh, sikur stepet dhe kërkon të marrë informacion për blerësit potencial. Mjeni më me gjinja, se të falësio këtë përfutëm shumë. Sarant. Se më në bëdhe me të shime referenca, po do të aflasëm që shmi referencës është këtë 800 euro, që është 108.2. Tam. Këtë 800 euro, që i bje 86.000 euro cash, dhe gati 70.000 euro i bje. Kompania Andregjoni sa po nga ka komunikuar mundësin e blerës një apartamenti, për të cilin
gjysmën e vlerës mund ta paguajmë cash. Pas bisedave të para, titullari na shoqëron drejt pallatit në ndërtim dhe atje na tregon apartamentin ton të ardhshëm. Apartamenti 140.000 euro me çmimin e referencës, sa mund të të transferoj unë ty? Ti më thon 86.000 euro do ti paguosh se zbon. Në bank. Bravo. Një gjys, sa i po, pastaj në dorë sa i bie? Ishte ajo që ngjelte 61. Jo gjërat, po ka punë shumë rregull sa ajo diçka. Nuk jam tani i besueshëm se varet çan do të ke pra se dikushe. Të flas. Voi videot me enqat, apo? E në fakt ky është e qëllimi. Do kanë 311 apartamente, ta ngjitë 100 parashit. E ndërsa në kompaninë ndërtimin dregjoni gjërat mbetën vetëm në nivel bisedash dhe ofertash, në kompaninë Usluga, stimulimi i blerjes apartamentit shkoi në një tjetër nivel. Ju bofsh mirë. Ndjes, mos jeni të zëm? Po. Ah, okay. Ky është masterplani i bulevardit, është inauguruar nga Grim Show, është një studio angleze, është projekt i bashkisë. Këtu është rruga kryesore ku vjen nga stacioni treni. Po. Tani më intereson e para çmimi, sa kushton? E dyta, si funksionon pagesa, domethënë i keni me koste, si keni me koste, gjithë aparatet. Dhe këto paga shumë dhe jemi të interesuar me minimumi 2+1. 2+1. Çmimi këtu tek ky projekt varion 1650 deri në 1850. 20% bëhet pagesë në momentin e kontratës. Më pas, pjesën tjetër mund ta ndani me disa koste deri në përfundim, afati përfundimit të shënjëve të shërbimit. Dhe kjo nuk është se nuk e kemi. Të paktën minimumi 80% të vlerës, edhe nëse e japim, nuk është se nuk e kemi. Kupton? Ti dëshironi mund të edhe ta shohim. Pas bisedave të para sqaruese, punonjësja e zyrës së shitjeve të Uslugës na drejton për tek antieri për të parë nga afër hyrjen që na intereson. Çmimin ky e ka super. Po, është i pa diskutushëm kë. Jo, mund të diskutat. Një ulje e vogël. E kuptoj. Po, e llogarit me 1400. Po, 162.000 euro. 160. Çmimin më të ulët. Ai është 100. Brenda është 78. Duhet i transferoj? Si të transferoj? Në bank? Jo, si të dëshiroj. Sepse duam dhe një pjesë. Shumë të ndjenjë me këtë. Po e di. Që se aty në zyrë, se në zyrë. Se aty në zyrë. Ne nga këta klient duam, thot agjentja. Normal, paraja kesh, lëviz më lirshëm dhe nuk lëgjurm. Sa duhet të transferoj unë gjë në bank? Sa do të shkruaj? Neve jemi shumë fleksibël për këtë. Po pa të kuptoj. Tani ne shumica nuk shumë kemi funksionuar shumë me klientët. Kësën e parë, do të thonë shumë që ju nuk doni të deklaroni, për shembull 80.000 euro. Është e bën pagesë fillestare. Do të thonë në momentin e kontratës bëjmë këtë pagesë dhe nuk e shënojmë në kontratë. Okay. Këtë 80.000 euro. Ti merr një mandat pagese nga Usluga që ti e ke derdhur këtë. Po, po ju thjesht nuk transferohet në bankë. Të bëjmë më të fare se shefi rrugë. Për këtë mënyrë atë. Si po ju thoja, bëni pagesë për shembull 80.000 euro. Po. Nuk e shënojmë në kontratë shënojmë sa ngele 80.000 euro është okay, apartamenti. Super. Ju e shlyeni këtë pagesë në momentin e kontratës dhe merrni mandat pagese nga kompania. Pra, shefi e rregullon këtë. Blerësi potencial bën një pagesë me lek në dorë. Shpeshherë më pak se gjysma pagesë të deklaruar në bank. Në rastin ton, shuma kesh është plot 80.000 euro. Kuptojeni vetë se çfarë evazioni frikshëm kryhet në mes të Tiranës ditën për diell. Por, le të vazhdojmë më tej. Do vi nesër, sa do të ka parë? Mos shitet. Po. 5.000 euro. Do ka parë un ty. Pastaj ti çet të zyra mos marrësh. Okej. Pastaj 80.000 euro kur duhet i sjell brenda në momentin e kontratës. Sapo kemi bërë marrëveshjen e dytë të blerjes së një apartamenti me para cash. Me lehtësinë më të madhe dhe pa më të voglën pengesë përpara. Sepse të gjithë preferojnë lek në dorë. Por tani ka ardhur momenti të konkretizojmë marrëveshjen me kompaninë Usluga. 5.000 euro duhet i paguajmë në formë kapari dhe më pas të depozitojmë edhe 75.000 të tjera. E përsërisim të gjitha cash. Fitam, të lekti e pjesë një. Hajde ma. Atere, janë të petë. Një. Ta 5.000 euro të thata në dorë, vetëm një kapari vogël, mos haroni. Dhe pasi kemi dokumentuar me sa thjeshtësi këto kompani pranojnë para cash, na mbetet të kuptojmë nga vetë ata pse e kanë bërë kaq të zakonshëm këtë mekanizëm. Atëherë, unë jam Erjolla, në emisionin për Anjat.
Dhe në fakt, konstatuan që vlera shitjes reale nuk deklarohet. Gjysë për gjysë. Tani do jemi për gjithë ju, apo e prorotuar? Jo, unë nuk kam lidhje fare në pjesë. Ok, po, ne bisedat me ju i bëmë. Marrësh një prurin tuaj? Vajza. Shumë tepër. Tani, më dëgjoj pak. Të lutem, kam mundësi? Po tani, atëherë, po të them gjithçka. Ju folët me shefin dhe pranuat që 80.000 euro ne do të jemi më të zezë. Nuk do deklarohet vlera reale apartamentit. Tani më thirr ose më thirr pronarin, pronarin. Kush është pronari? Kam mundësi të lutem. E dashur. Më dëgjoj pak, se është e kohë që ti ikësh. Më thirr pronarin edhe të flasim. O vajza, nuk ka lidhje me ju se ju punëtorë jeni. Vajzat, lutem, a mund kem një përgjigje? A do ketë në një prorin tuaj të na japi përgjigje? Të pak të më thori nëse keni folur me ndonjë apo jo, sepse dëgjova që i rat një numri. Ndodhim në kantinë e ndërtimit të kompanisë Usluga, ne erdhëm për të kërkuar informacion se si është e mundur që vlera reale nuk deklarohet në kontratën e shitjes që kompania kryen me klientët. Në fakt, siç e patë edhe nga planet, punojësit e cilat na premtuan që po, mund ta zgjidhim, gjysma e parave 80.000 euro në fakt do të jepej në dorë. Zonjat janë mbyllur te kjo zyra këtu. Vajza, ne jemi këtu duke ju pritur dhe duam një përgjigje. 80.000 euro që do t'i merrit në dorë, a do t'i deklaronit? Këto janë zyrat e shitjes së kompanisë Usluga. Vlera e kontratës së shitjes në fakt do të deklarohej vetëm gjysma e shumës. Pra 80.000 euro kompania do t'i mirrte në të zezë. Në fakt ky është realiteti i ndërtimit në Shqipëri, as vlera reale e deklaruar. Ndërkohë, shifrat e çmendura për metër katror vazhdojnë të ngrihen. E çfarë robi më shumë jetë? Një valigje. E vërtet. Fushave ka nisur dhe si që the edhe ti flarte editoriali, duket që ka një ngerqë me kreativitetin. Po, përse që më duket si kur një gjenë me një lëkë kapsë. Dali, kur dali motra. A ka mundësi, më rëmë fjallën? Ka një lëkë kapsë, lëku kreativ, kriji shmërije, se sa ngerqë në fakt. Se përshom, po që kështë të sloganin e pësës? Para jo mbrapa. Fakt duket si një komandu shtarake, po, si nga këta të Sulimani i Maderisho. Dhe që ku kujtojnë se kanë mbrapa këta, vetë keni qenë dhe mbrapa, vetë do në me qenë dhe parat. Shi, dajni meni Allah, o para o mbrapa. Mas në shë autori ka dashur të thot që ne nuk do jemi si vetja janë. Po që nuk janë mos si vetja tyre të din gjithë. Por mos e kanë këshu komand dele shte përrë para, përrë para. Do të keqë diqa që nuk arim të atë kuptojnë, onde ti përë, sepse ka diqa që shkanë. Po pra. Piranja jonë ka dalë në për rrugë për të zbërthyrë mesajin okult e ti slogani. Shofi, e ndjeki. Fushata elektorale sa po ka nisur dhe partit politike kanë shpallur sloganet e tyre. Partia Socialiste ka bërë një gjetje sa gjeniale, aq edhe perverse. Para apo mbrapa? Para apo mbrapa? Para apo mbrapa? Ore, po çfarë kanë dashur të thonë këta? Pyesim mirë ta qytetarët. Hajde. Përgjithëse kam gjë. Ka thënë duhet të ecim për para dhe jo mbrapa. Po tani halli im është mos e ka thënë me ndonjë kuptim tjetër ai, edhe s'dim gjëna. Po mirë, çdo njeri mund ta marrë si të doj vet. Ai ka thënë kuptimin e mirë të fjalës që duhet ecim gjithmonë para dhe jo të kthehemi mbrapsh. Më mirë para apo mbrapa, si thoni ju? Më mirë drejt. Më mirë drejt, ha? Edi Rama ka thënë më mirë për para se mbrapa. Si me ndoni ju, është më mirë për para apo mbrapa? Nuk e të para, po. Se para. Po përshikove mbrapa gjithmonë një keq. Kaj, do me thënë e kjo, para dhe mbrapa, po ta dini, ju do knaqë i ma vonë. Simboli para dhe mbrapa është simbol iluminatit. Mbaj me këthjallë. Edi dhe mbrapa, dhe mbrapa. A mirë për para, e shamra për? Vetëm për para! Do të pjesë një edin më mirë, besë se do të këtë gjithë për gjithë. Base për edin mbrapa. E si mbrapa. Nëse ka thënë ndryshe e... Nëse ka thënë e noj fu... Base... Faktikisht e ekim mbrapa. I pëlqen ati. Edi Rama ka thënë për para dhe jo mbrapa. Unë jam e kratë e mija, me asë njës jam shpirti, e shumë i mirë. Palaj zdo asë njerin. Kam punuar vetë, e kam bajtu vetën të me. Për këta asë jam
As me atë, as me atë. Si më ndoni ju, është më mirë për para apo mbrapa? Si ti doje ti të vëlla, ai e ka për më marr. Para më çu shkem mbrapa, para dhe me forcë të madhe. Si më ndoni ju, si është më mirë para apo mbrapa? Gjasi as para as mbrapa. Nga dy anët mirë është. Me para po s'po eci, ngel më stop aty. Edi Rama ka thën para dhe jo mbrapa. Më falë, si më falë. Para? Si është më mirë, për para apo mbrapa? Si duash ti. Ti e shumë i mirë. Më mirë për para apo mbrapa, si me ndoni? Për para. Asnjëherë, për nesër është asnjë. Për para. Qyqe, për para, unë nuk merrem me këto. Unë them në përgjithësi, për para është mirë. Më mirë për para apo mbrapa? Mbrapa më mirë. Për para më mirë. Zotri. Ju si mendoni, më mirë para apo mbrapa? Para është më mirë, po mbrapa s'kemi si ikim. Ku të vemi mbrapa? Prap në Xhaxhi Enver. Para të ecim para. Jo në kuptimin e keq, jo në kuptimin e keq. Jo për lek, për lek. Xhaxhi, prit. Para apo mbrapa, si është më mirë me Tiranën? Si mendoni? Prit, si mendoni ju? Nuk jam me Kurionin. Jam Shkodran vetë. Po përpara më çun bëhen. Po përpara më mirë. Si është më mirë, për para mrapa, apo mbrapa? Mbrapa. Si mendoni ju goca, si është më mirë, para apo mbrapa? Më mirë mbrapa. Më mirë mbrapa. Para unë. Para. Qa pyet jo, më bëjnë ai më të vështirë. Ka shumë e letë. Para partizan. Para. Po ti zotri? Po. Aha. Si është më mirë, para apo mbrapa? Nga të dy anët. Po për para është më mirë, nga është më mirë? Për para apo mbrapa? Orë, zoti e bëhë mirë. Po normal që për para. E ko thonë për me e cëpare, jo mrapa. E mrapa ka kalu. Për para, mrapa, nuk se këpërdur mrapa asjerë. Këtë për para. Një më mirë për para apo mrapa? Në që kuptimi? Në kuptimi si që ka thënë i dirama. Vetëm për para, thot, jo mbrapa, se këshu i pëlqen i diramës. Po, duhet e ecim për para. A, ups, e shme... Duhet e ecim për para. Mire ka thonë, po. Lepti, ne kemi menduar... Lare, na fani, vazhdojnë. Po, falinde. Para apo mbrapa? As për para, as mbrapa. Po si, në mes? Në mes. Në mes. Nuk bëhet me forca. Ne du zgjedhim, pastaj, ku do shkoj, para, mbrapa, nuk e dim. Para apo mrapa? Para apo mrapa? Mirë më nxes, t'ju bëjmë një pyetje? Si thoni ju, është më mirë para apo mrapa? Ha? Le të kthejmë prap vëmendjen e tragji sistemin tonë gjithësar. Prrrr! Para! Prrrr! Para! Dekord? Midis gjykatës e shkallës parë dhe gjykatës lartë, kemi dhe gjykatën e apelit. Ose si shnjet ndryshe, purgatori i apelit. Mm-hmm. Purgatori i apelit shërben për të gjitha rrethet, por me selin në Tiranë. Po, është një lloj purgatori centralizuar në Tiranë. Në fakt, Tiranë ka selin qendrore shumë purgator shtetror. Okej, masë duhet të jetë kjo motoja turistike, Flor. Do ishte e vepër. E janë në Tiranë, qyteti një mbi një purgatorve. E bukur. Në purgatorin e apelit braktisin me qindra dosje gjyqësare, duke lënë pezull në agoninë e pafund qindra individe që presin zgjidhje. Siç është rasti i nënës që do ndjekim tani në vim. Sa kohë duhet një qytetari të Republikës së Shqipërisë për të pritur një vendim nga gjykata e apelit? Një muaj, 2, 3, 1 vit apo 10 vite? Në fakt, duhet shumë kohë, asa një pjesë të mirë të jetës, duhet ta kalosh dyerve të këtij institucioni, i cili ka si qëllim të vendos drejtësinë. Një dështim që në gjenez. Historia kësaj zonje nga Tirana është shembulli më i qartë i këtij dështimi, jo vetëm institucional, por edhe human. Në një vend ku pas divorcit në çift duhet të kalojë një dekadë apo ndoshta më shumë, që palët të kenë në dorë vendimin e gjykatës së formës së prerë. Në shkurt të 2018-s jam larguar nga shtëpia për arsye të dhunës psikologjike dhe fizike për shkak të përdorimit të alkoolit. Mbas 3-4 muajve kam hapur gjyqin, çështën e divorcit në gjykatën e parë. Ajo mendoi se gjithçka do të merrte fund shpejt, por gjërat rrohen në një mënyrë krejt tjetër nga sa priste. E ka marr vendimin e shkallës parë në fund të tetorit të 2019-s. Ishte që djalin ta mbaja unë, djali ishte në moshën 10 vjeçare, i ati të paguante 15.000 lekë reja
nuk ishte dakord për këtë vendim dhe çështjen e ka hedhur në gjykatën e apelit. Këtu nisni kalvari gjatë i përpjekjeve, në dyert e gjykatës, arsyeja e zvarritjes, refuzimi pagesave për fëmijën nga ish-bashorti. Ai pretendonte që të paguante vetëm 50.000 lekë të vjetra. 50.000 lekë të vjetra në muaj për të rritur një fëmijë. Kuptojeni vetë. Pagesa nuk është kryer në asnjë moment, nuk ka bërë asnjë lloj pagese, vetëm që e ka takuar dhe shumë rrallë. Alketa, si nën e vetme, nuk është ndihmuar as pak nga ish-partneri i saj. Ai e mban peng nëpërmjet procesit gjyqësor, duke shmangur detyrimet e tij si prind. Për detyrime prindërore ndaj fëmijës, nuk po flasim. Kur mendonte se kishte prekur fundin, ju deshte përbahej me një tjetër betejë, atë për jetën. Në vitin 2022 u diagnostikova me tumor në gjinë. Isha në gradën e dytë, nuk e kisha kapur në kohë dhe filluam procedurat për operacion, kimioterapi. Kam një vit rresht që po merrem vetëm nëpër spitale. Mendova se çdo gjë kaloi, por tumori ka filluar të shfaqet në gjinin tjetër. Një dhimbje e dyfisht për këtë nën, e cila po përballon ditët më të vështira të jetës së saj. Po në këtë pikë, bashorti de jure, a ka dhënë shenja të rikthimit të një raporti njerëzor me ish-gruan? Është në dijenit të sëmundjes, por nuk ka ndikuar kjo në ndryshimin e sjelljes së tij kundrejt fëmijës së vet. A mund të më thoni kur keni nisur procedurat për divorcin? A ishi dakord të dy? Po pse keni hedhur çështjen në gjykatën e apelit? Po kam pas fund si paguaj lekë për djalin, 150.000 lekë të vjetra. Po s'kam punë, nuk kam pas fund si ta paguaj. Kërë qitin me avokat të tenin. Po ju keni lekë për avokat dhe nuk keni lekë për të paguar për djalin? Ky zotëri nuk ka lekë për të ndihmuar djalin, por paguan avokatët për ta zvarritur procesin. Nuk po merrni lekë ata avokat. Po si ka mundësi që avokatët nuk ju marrin lekë? Duke dëgjuar këtë zotëri dhe argumentet e tij absurde, na forcohet bindja se historia nuk do të marrë zgjidhje edhe për shumë vite. Por a është ai fajtori vetëm në këtë histori? Jo, sepse Vladimiri po shfrytëzon hapësirën ligjore dhe hapin e Kërmillit, me të cilën po punon gjykata apelit. Avokati i zonjës shpjegon se ku ka ngecur procesi gjyqësor. Ditur me vendim të gjykatës, nuk ka qenë dakord ish-bashorti dhe i drejtuar gjykatës së apelit Tiranë me një ankim muajin dhjetor të vitit 2019. Nuk kemi asnjë datë lidhur me këtë proces të ankimit. Në shënjestër është gjykata apelit, por çfarë ka shkaktuar një kaos të tillë? Me hartën e re gjyqësore, sot Shqipëria ka vetëm një gjykatë apeli me juridiksion të përgjithshëm, e cila ndodhet në Tiranë. Në organikën e gjykatës apeli me juridiksion të përgjithshëm në Tiranë duhet të jenë 78 gjyqtar ose 26 trupa gjykues, që në fakt aktualisht nuk bëjnë 23 apo 24 gjyqtar. Dhe imagjinoni tani çfarë do ndodhi me gjithë këto mira dosje që janë aktualisht, po dhe ato që do akumulohen nga vendimet e formës së prerë që do kemarin gjykatat e shkallëve të para. Pra është një katastrofë juridike që po ndodh në Shqipëri. Harta e re gjyqësore do të funksionoj me 16 gjykata në total, 12 shkallës së parë, një gjykatë apeli dhe dy gjykata administrative. Kjo legjë shkriu 18 gjykata, duke reduktuar gjykatat e apelit në një të vetme në Tiranë, duke hequr 5 gjykata administrative, që do të jenë në vetëm 2, një në kryeqytet dhe një në qytetin e Lushnjës, duke lënë vetëm 13 gjykata të shkallës së parë nga 22 që ishin. Për shkak të këtij centralizimi, që ka vënë në stiv dosjet të pagjykuara, vendimet e formës së prerë duken thuajse mision i pamundur për avokatët. Ne do t'i drejtojmë edhe një herë gjykatës apelit, relatore së çështjes, lidhur me argumentin që nuk ka mundësi financiare për shkak të diagnostikimit me kancer. Ajo e ka të pamundur për të siguruar të ardhurat jo për fëmijën, por edhe për shëndetin e vet. Çështja me vjet gjykatën e apelit është një shpërblim dëmi që kanë që prej vitit 2017. Ku nuk dim se çfarë do bëhet, kam disa të dy vitit 2017, kam të vitit 2018 që janë edhe vazhdojmë radh, por të 2017 sot jemi fiks në vitin 2023 dhe natyrisht kanë kaluar 6 vjet, ai qytetari është komplet i demoralizuar dhe nuk kanë asnjë lloj shpresë. Shifra kontradiktore ka pasur në numrin total të dosjeve që kanë zonë pluhur në budrumet e gjykatës së apelit. Thonë që janë 32.000 këto dosje në gjykatën e apelit, por janë më shumë se 50.000 dosje. 29.000 dosje janë vetëm në gjykatën e apelit në Tiranë të akumuluara, 9.000 dosje do vinë vetëm nga gjykata e apelit Vlorës, 5.000 dosje do vinë nga gjykata e apelit të Durrësit, gjithashtu dhe të Shkodrës dhe të apelit Gjirokastër edhe Korçë. Pra do bëhen të gjitha mbi 50.000 dosje. Po nga gjykata e apelit, a ka ndonjë shifër? Pra në gjykatës së apelit të juridiksionit të përgjithshëm janë aktualisht 32.500 çështje gjyqësore pa u shqyrtuar, të cilat janë çështje penale dhe civile.
Pranë gjykatës së apelit po shurtojnë dosjet në bazë të radhës së regjistrimit, civilet janë të vitit 2017, ndërsa për sa i përket çështjeve penale janë ato me afat dhe me të arrestuar që kanë prioritet. Imagjinoni, sipas kancelarës së gjykatës së apelit, aktualisht po gjykohen dosjet e 6 viteve më parë. Janë 25 gjyqtarë, të cilët janë të ndarë në trupa gjykues, janë 5 trupa gjykues penal dhe 4 trupa civil. Unë kërkoj që çështja ime të mbyllet, po hym në vitin e 4 që ka ngelur pesull në gjykatën e apelit. Kam pasur e familjen time në krah, gjithkohës. Në këtë situatë që jam, unë dua një banesë sociale nga bashkia, një pagesë ose një punë që të më ofrojë që unë ta përballoj, sepse me një dorë, çfarë mund të bëj më shumë? A do ta ndihmojmë të gjithë së bashku këtë zonjë? Kolona zanore e një qyteti në Meksik. Në Brazil. Në Brazil, diku aty. Më rrim në momentin në fakt shumë të bukur të kamrës së fshehtë dhe e kafshuara i kësa javës është Devis Gjerahu. Tani, të gjitha ju fansa dhe Devisit, thoni lam të mirë ati Devisit e embël që njihni ati Devisit brazilian, sepse ky Devisit që dëshini tani, pasi e ruan mjësien dheri diku, kalot në gjithdo kufi, bëhet një Transformers. Transformers, dhe përgatiteni për të parë një anë të tjenë që nuk ka shfaqur kur ma parë në ekran. Si një tjetë, di që dhe Devisi është brazilian, ha? Po, pa tjetër. Nga Fisi Gjerau. E din gjithë. Po, nga Fisi Gjerau. Êshtë dhe francez. Ah, po, francez. Po, Devisi Gjerau de Pardiau. Ah, se kam ditë. Shumë multicultural, Fler. Shqet. Prinder, tani largoni fanzat brazilianit dhe Devisit nga ekrani. Je shumë bil bildin e të serenatat. Të se atë jatë trut me pirog. Hajtë të sjarën qikë është. Pa tjetër. Hajtë, Devi, Devi! Nëse doni të shikni një Devis Gjerahu ndryshe, ky është momenti. Ja ku e keni, teksa po kërkon të sqarohet me një tip të panjohur, për më tepër në një ambient publik. Artisti i qeshur dhe i sjellshëm që keni parë në skenë dhe në ekran, këngëtari i serenatave, i këngëve greke dhe i vjetra krijimeve muzikore, ka dal nga vetja dhe po flet pa u menduar, ashtu si kurse papagalli i tij, Tehiti me Lefteris Pantazis. Ope, tope, o papagallos, o tisangajazianos. Shkaki tjetërsimit të këngëtarit korçar, i rritur me kitarë në dorë, është bërë kjo fanse e zjarrt, e cila beson se klipi më i ri i artistit, i quajtur Esmerka, i dedikohet asaj. Moja Esmerka ime, ma more zemrën time, ma more zemrën time, dhe ma bërë thrime. Për ta bërë akoma më të besueshëm këtë skenar, mendon bashkëshortja e Devisit, Ertemiona Mejdani, e cila është bashkëpunëtoria jon në këtë kurth që i kemi ngritur. Bukuroshja me dy tituj bukurie, Miss Globe dhe Miss Shqipëria, e çon burrin e saj për drek në të njëjtin vend ku pret fansja e fiksuar. Është një mesditë e bukur marsi dhe çifti mbërrin në restorant më të dashuruar se kur. Devis Gjerau e nis drekën me gjentilesën e një mashkulli latin, teksa ngrej një dolli për gjysmën e tij më të mirë. Pas vlerësimit të pizzerisë, starit të serenatave korçare i tërheqin vëmendjen në objektet e vjetra dekoruese. Nga nostalgjia për radion e vjetër, biseda zhvendoset te udhtimi në Greqi, vendi ku muzikanti u bë i famshëm për bashkëpunimet me këngëtar Big. Të shtonë, të ati do ikim, a më mirë të dje. A kostur, do vim prapë tu dhe do ikim në Selanik. Planet për aventura të reja në udhtimin e radhës, interpret Devisi, i cili pëson një aksident me limonin. Se për shatë i vangë, për jeni shkërofi. Problemi ti, ka një seka dhe shqip. Vjen gjithmon, aq fort, sa që nuk ti do shumë. Limoni, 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 limoni.
Me njëherë pas shqetësimit për njollat e limonit në pantalonat e ti dhe fiksimit për palosjen e kartopecetave, Gjerau ja nis nga porosit, me shije pak sa pikante. A ti për, të të zilë. A për shumë arse me bifelë të me. I zobi në rafë? Njo. Provoj me këtë njërës. Mirë do t'ishte të mos konsumoje shumë piper të zi, dashur Devis, sepse pas pak të pret një situatë nxehtë. Por me qënë se po kërkom pak nxemje para kohë, ashtu qoftë. Shte nxehtë që të bëgjë, mos luaj me zjarin. Edhe pos luajti me zjarin, me kurthin që e pret, prap i djegur është. Për t'i vën shkrepsen, me ndonë e zmerka, fansja e ti më e zjarë, e cila i nisë një mesaj. Në shkrepsen të partije, si? Një fansë, do. Devis e më shumë gëzumë të. Sa fansë të shkrepsen e dekëtë edhe? Kusë është, e një? Jo, në kërë një parë. Se një personalisht? Jo, jo. Jo, me shkrepsen e një, jam në restorantë. Si është në restorantë? Rastësën në restorantë, jam dhe unë të të. Rastësia në të njëjtin ambient me fansen, që pritet t'i fusë dizat mes shiftit të konsoliduar, si fillim, ka përcehet patelashe për këngëtar. Mjafton një dhuratë. Dhe vi qërë do më blesh në greqë? E? Ty, qërë duesh? Po, më do zgjedhe. Të zgjedhësh vetë, asë që bëhet fjalë, sidomos kur je martuar me një guru mode si Devis Gjerau, eksperti tendencave të fundit. Po mendoja, gjetë një specialistë me grime me lokalës. Bisedat mbi koleksionet e fundit të shtëpive të modës, interpret fansja e fiksuar, e cila afrohet pranë tavolinës së çiftit. Përshëndetje! Përshëndetje! Ha, Devis, sa e lumtur që jam! Do bëjmë një selfie? Patjetër. Alo, ajo është. Ju e një vajza që më shkuar në pagovarë? Po, ndërrejme. Bashkëshortja ime? Si e, mirë. Më bjën mirë dhe. Pas prezentimit formal mes treshes, fansja jon Dorela hedh provokimin e parë ndaj këngëtarit. Ajo këmgullt se është një njohje e vjetër e Gjerahut. Meru po kohë që s'jemi takuar. Një jemi personalisht. Kemi shumë kohë pa e takuar. Më thëmë të drejtë. Po, jemi takuar. Kam qënë në live, në buzuq, në greqi. Si, po pra. Ato karafilat që t'kam hedhur. Karafilat nuk i dhe ndrejt për drejtë, i dhe në distanze, nga ime. Që dhe i ka s'para i mban mend mirë vajzat. Që si mban mend vajzat e morë mesajin. Por një vajzë si Dorela s'ka s'pak në plan të mbetet në hije. Edhe tani që u lërgua nga tavolina, ja doli tjetë protagonistja e bisedës mes shiftit. Kjo të gledam të që e zmerë që mes kush bërë për mua, do? Ka gjithur vetën në kënda. Po njeri të fëti që ti dhe numër telefonit, se numër telefonit nuk jatë njeri. Ti dojnë fanse e kërkuar. Kjo batut e fanse së kërkuar i kushton shumë Gjerau, i cili gjen shpëtim të supa e ti e nëzeh. Më gjithëto shumë se usku që deri. Nga nëzeh. Jo nuk shumë nuk nga biferia tëra. Mos ndoshta nga e zmerka, me që s'po të hiqet nga mëndja? Që pa mëndja? Që ti, sa e po thot, të kam e të karafila. Karafilat mund t'i kesh harruar, por surprizën që do t'marrësh pas pak prej e zmerkës, vështirë të harrosh. Ta do puna, në fakt, s'ke faj. Puna jone e mështu, dhe? A. Shme fasë. Ma dregon mua këta? Po e gjatë si mua betë. Po jep rëndësime. Kështë të si tipi cuditëshëm. Po, s'do t'a bëjnë aftë vijan në tavolinë, t'ashtë i tjetë një shëqërguar. Për të mirën tënde, urojmë që kjo t'jetë hera e fundit i dashur Devis. Qështë ja është t'je vetëm fanë, sasë? Ja vetëm fanë. Ua, po s'tu ndanë në këto. Dhe në momentin që mbetem fanëse, s'kam që të them. Në kulmin e këtij debati me demonstrim xhelozie mes çiftit, afrohet kamarieri, i cili sjell një shishe verë, dhuratë nga fansja e zjarrit. Faleminderit. Faleminderit, gëzuar. Për ta zbutur paksa situatën e tendosur që shkaktoi dhurata, këngëtari nis të kujtojë eksperiencat të ngjashme me fanset greke. Po të thosha në greqi, ku ka qenë e një mësoni të do të ikja të verë në ujë. Që të sa u zemë në që të sa? Ima që artisto, të ishë një normalë. Tu pasë të jam të kërmuar të vëzirë një të ndjanë të lishë. E ndërko, si një nikoqirë pekorse që është, Devisi fillon të ndërtoj edhe profilin ekonomik të fanses së ti bujare. Ka lidhje pare kjo. Po pse, ndër këto vite në të shpimi bërë me fanses? Në këtari gjenë shpëtim të ndeshja, por misi s'ka ndërmën të alër me kaqë. Doria lasë, ka lasë të janë e shpara i njëri. Êshtë pak në flirët. Në e lëftitoj, e ka punë e saj, më të naloj njëri të flirëtoj. Unë që farbe? Ti që të bëshë? Me kalimin e minutave, sa më shumë ftohet supa, aq më fort ndizet situata mes shiftit të njohur.
Ku ti shkruajtë atë? Me ndritin. Po ta ndriti po më shpjegon tash se s... Pam pyetë ku shkruajtë. Tashmë ka ardhur momenti që çifti të degustoj verën e fanses. Apo do të ishte më mirë ta linin ashtu siç është, të paprekur. Po verën çfarë do të fanses fond vetë çfarë do të them? Pa vendosur ende se ç'të bëjnë me dhuratën, në tavolinë afrohet fansja. A mund të? Po, pse jo? Ka jemi një drek familjare, më kupton? Po, e kuptoj. Ndihesh mirë? Po, po. Isa kemi dhe me rakun e fansa dhe mbi të gjitha. I vënë në siklet nga ardhja e vajzës së panjohur në tavolin, Gjerau kërkon bekimin e të shoqes. A do e problema? Jo, që problem dhe s'ket? Por problemet e vërteta fillojnë sa po fansja e fiksuar për mënd natën që kanë gdhirë së bashku. Së mban më? Në Athinë, në Selanikë kemi takuar. Nuk në mbajmë. Ne kemi gdhirë gjithë natën. Me ty? Këngëtari mund t'u ketë bërë serenata, vajzave poshtë dhe sipër balkoneve, do me thënë, por një ezmerg të tillë nuk e kujton, prandaj kërkon të di më shumë detaje mbi atë natë që pas kanë gdhirë së bashku. Kam gjithë, kam kënduar. Karafila e gjitha i kam bërë. Në mërë. Po së karafila e edhin ati tani? Kam qënë kryesorja, ku tonë? Kam qënë kryesorja, po. Së marë më në dërë, që së të temi? Po në gjithë së më marë më në. A unë jam fanë të ajo dhe zjarë. Këtu majmë në një fare, se që unë edhe tisha vetë, pa shka se janë me pashorte, një të gjithë do të thoja. E mërzitur nga përgjigje e devisit, fansja e fiksuar nuk dorëzohet, por vëmendjen e idhullit të saj ja rrëmben një tjetër fans që shfaqet papritur. Merra për të bërë një foto. Dhe ti të fansa. O, Djelik, nuk qef kje është i zëmë? Shka problem, presi. Ma i radhe, ne jena dy këtu dhe s'po bëjmë dhe... Komenti i pavënd i vajzës e shtyn devisin të reagoj, por pa thyer etikën e artistit të dashur me fansa. Është një marrëdhënie familjare, nuk duaj që të tregojmë fansjes. Ndërkohë, situata përmbyset. Dhe tashmë është Ertemiona që kërkon të di më tepër mbi qëllimin e vajzës. Ja zem se ke hedhur lule. Tani jo jemi njihemi. Që një të kuptuar. Mesazhi kemi shkëmbyer. Një mesazh kam marrë. Me këtë numër, kam pasur numër tjetër. Tani pse insiston? Thuat më mbaj mend. Po ja që sot e tutje ndoshta do të mbaj më. Ky është momenti kur Devisi kupton se po i del situata jashtë kontrollit dhe përpiqet të bëjë një veprim që nuk do t'ja këshillonim asnjë mashkulli, të ndërhyjë në debatin mes dy femrave. Nuk e këtitje? Se diti këtë? Fansja e fiksuar vion betejën, duke e konsideruar Devis Gjeraun një trofe për të ndarë me saj dhe ishmisit, pavarësisht se kjo e fundit gëzon të gjitha të drejtat legale dhe fetare. Vajza shumë këshu që nga Devis është një artist që do pranë vetës, të qeshura, po të qenë shumë e gërë. Ka mundësi që ne të vazhdojmë drekën se jo, kemi ardhë. Mua ka problem. Mua ka problem, sepse unë kam ardhë të drekoj me nusën time. Raundi i radhës mes dy vajzave në tavolinë ndërpritet nga fansi tjetër i Devisit, që rikthehet për foton. Jeli prap ti. Ti si si gjithë unë një foto po kërkoj. Ne jemi dy këtu dhe s'po ndajmë dot. Jo me motër sa unë s'kam ndërmen të ndaj njëri. Pasi të çojmë nga tavolina më vonë tash, mos më shqetëso më shumë se pak po shqetësojmë nga vajza këtu. Ti po vetëm mua, nuk vetëm me pasa. Pa. Nuk do ndavin tash dëtorë janë tavolinë të tjera. Ja. Në rregull. E rrosh. Pas deklaratës së pacip të vajzës, Gjerau duket i vendosur që ta largojë një herë mirë të paftuarën në tavolinë. Por fansi i fotos ja pret bisedën në mes. Gocet, ju falenderoj për atë që ke investuar te fund. Më fal se kam dalë çik blur. Po më valla. Në këtë moment, situata bëhet edhe më e komplikuar. Sikur të mos mjaftonin dy fansat, në tavolinë afrohet dhe një person i tretë, i cili mësojmë se është shoqëruesi i fanses. Ha më shpërdo. Çka keni? Se në dhe s'ka ngrysur. Tu një shohull të jo tavolina, këtu vajza po më shifë të kishë një probleme më. Fansës e të tria, apo jo? Jam i dashër i Doreles. Apo shumë i ullu, po është pjede të ngokë. Ja, shumë kështë. Si një VIP me norma dhe sjellje korrekte me fansat, Devis Gjerau përpiqet i respektoj dy të rinj. Por Esmerka ka tjetër qëllim, të shpëtoj veten nga i dashur i fanatik dhe të hakmerret me çiftin. Vajza ardhi kishte një përqim, tash i përfundim, mos jam me grua apo dërgoj. Po erdhi të pa respektonte. O shpirt për Zotin s'bon asgjë. Vajza po më shifte, po më ngacmonte se di çka kishte. Po ja kaloi në tavolinën tonë vetëm nga shikimi. Kush? Po më shifte egër. E ka thënë pasat e mi nuk shikon egër ai. Por kokë tatë që s'po gënjej.
Edhe pse tashmë i bezdisur nga e gjithë kjo situat, Devisi bën një tjetër gjest fisnik dhe fton shokun e fanses të bashkohet në tavoli. Nëse ke qeterisht, bëri dhe do bëri... Do ullëm në fanse, për ty... E, dhe kose edhe për e pas këtë dashën, respekton çdo lloj artisti. Çdo lloj artisti jo shpirt, vetëm Devisin. Vetëm Devisin? Po. E po i qënke me fat, zemrejme. Fati thënçin se me këtë tip që sapo ju bashkua, do t'ishte më mirë ta quanin një ditë ters. Kushtë ka nga qënë, më t'dil në temë, kajtë temë. Në këto momente tensionin ndërhyn kamarieri, i cili lajmëron tipin e fort se policia po i merë makinën që e ka parkuar keq. Me t'u larguar kjo i fundit, Devisi përfiton për t'larguar një herë e mirë fansen problematike. Sharohu pak me të tashurin tëmë, që probleme ke, tashin ne duhet të... Vazhdojmë drejt në milion. Hani. Po pra, po na lërë të qetë. Dëshira jote dhe respektit tënë po kthehet në shqetësim. Ne nga unë. Po nga kush? Vajza po më shifte sikur kisha bërë një gjë. Po se na dërgove verë pra. Po dërgove për Devisin, jo për ty në fakt, më vjen keq. Pikërisht, ajo shishe vere kuqe, ndez sërish gjakrat mes vajzave. Por këtë radhë, Devisi e kupton leksionin dhe bëhet inekzistent. Po shqetësove te? Nuk flasim të njëjtën gjuhë. Po të vish në një koncert, tavolina e ke nga mua. Edhe ti rrit që pak me i qesh, po të rrit. A ti rronin në zemër, mos e qatë të konë. A mos në lesht qenë. Pas Devisit, është Ertemiona që do t'i tregoj vëndin fanses. Ka nivele shumë të ullë ta diskutimi. Sepse Devi ka shumë fansa dhe unë në këto 12 vjetë që kemi së bashku, kam aso shumë fansa si puna jote. Ne fansat i duam shumë, por nuk mund të kalojnë limitet. Që do të thotë? Që në një mënyrë apo në tjetër kanë marrë përgjigjen e durë në kone. Më falë Devi, një sekundë. Do një gjë tjetër ke për të na thënë? Fansja i kundër përgjigjet me një ofendim, ish misit me 2 kurora mbi krye. Që punë bënë ti? Ja merem këshu me goca, si puna jo. A, meresh me goca, nga mjezë dhe ndarkën. Në fakt dhe ti, se është një dhe një bukur? Po. Kjo e nëzjer nga vetja këngëtarin, por duke pasur një femër për balë, kërkon dihmën e kamarierve për të alerguar nga tavolina. Po, që në amur si të alergoni vajzë nga tavolina? Unë jam në shpinë tuaj, mere unë ju, së të merë. Vajza përpiqet të rezistoj, duke u kapur me fjalë sërish me rivalen e saj dhe duke u rezervuar ndaj Devisit. Për ty është bëj gjithë kjo. Për mua s'ka problem letëri. Ka problem për mua. Ai ku do rreksi për të ngrënë tani. Ky është abuzim. Nuk ka as abuzim, se ne jemi prej kohësh. Siç po shpjegoj mua, vetëm nuk do fare të bëjmë. Ndoshta s'ka rëndësi për ty Devis, por bashkëshortja jote ka tjetër mendim. Tashmë je në dyert e hetuesisë. Te cili buzuk, sa vite kanë kaluar? Se kalu me shumë vite. Kemi qënë bashk, një minutë. Keni qënë bashk, ne se të të shtë një fare dhe asë nuk du të të një. Si po vete kanë të një, pa të gjithë shatë të gjashtë. Unë nuk të një fare, dhe asë duat të të një, asë kam dërmen të të një. Po ju me nuk më njëri mua? Ja, me shokje, ja, asë që një asë duat të një fare. Rekordet e palatit 176 vështirë t'i thyeni, ama që i jeni afruar, për këtë të jeni të sigurt, sepse situata po bëhet gjithnjë e më komike. Por le të përqendrohemi më mirë për të kuptuar atë që po thot fansja e fiksuar. Kala me ta, me ta punë me taksi. E ndërsa Misi përpiqet që ta kuptoj batutën në greqisht, vajza nga ana tjetër përpiqet ta vras kundërshtaren me armët e veta në aktin final mes tyre. Vajza këtu pa botok se pa gjonë, po më shgenjen shumë Devis nga shijet e tua. Ka një se më, tishtë e mërë për dhjimë, kje që arrojnë, pa me femër si të mërë. Dhe sigurisht, faturën e sulmit të ofendimeve paguam këngëtari, i cili në këto momente është kthyer në shënjestrën kryesore. Po kjo që ajo të ulet në tavolin, ka diçka më shumë. Unë nuk mund ta bëj që të shkojë dhe ti ulen tjetër në tavolin. Ka ndonjë mesazh tjetër për vetë partinë? Për fat po shkoj. S'mo duk. Tani jo pshu. Jam fansa. Sham shpresë. Ti e di unë jam libër i hapur. Libër i hapur mund të jesh, por do të ishte më e sigurt të të lexonin edhe një herë nga fillimi. Leja të vjen dhe i dashmi këtu në tavolinë, futemi tash në andrallë. Kush na çmoi këtë drejtë? Kush e ka çmoi? Leja të drejtë celular merr dhe si babu. Drejtë. Kop se kop, vjen njëri për çet, na prish në gojë. Po lidhë greqisht në fund. Fjalët e fundit të bashkëshortes e lëndojnë Gjerahun, i cili merr një vendim dhe e kthen verën mbrapsht. Gjali, me e kështë në verë të ullë, nuk e pimë në. Pje një si pa, Tani dhe këtë të verës ti po e bënë më shumë që... Ja. Si ja? Ke mi fanës të të tila, shtopë shi në të. Ti përmba një anë në sajtë. Që të vi vajza e uaj në tavolinë. Qëpar ka kjo më të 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 Gjesti i Devisit jep shkak Dorelës që të kthehet te tavolina e çiftit, duke ndezur akoma dhe më tepër debatin. Seriozisht e kthehet verën? Po kosa atë ndërmesh na.
Ti ke bo gjithën këtë, unë e kam me siguri. A e kuptoj që po bëhesh shqetësuese. S'kam bërë asgjë, përveç se të respektova. E ndërkohë që Devisi përpiqet të largoj vajzën, në skenë rikthehet i dashuri i saj. Për time. Ulu pak atë. Jo, më nuk donë as ti as ajo. E dashura jote kush është? Erdhi pa më lejë. Ul. O mora leje. Po shkoj një femër, s'ka se ti të mos ul. Tani se di. Në ardhjën e tipit betejë femërore kalon në plan të dytë. Tashmë protagonist janë burrat me rrë të fortë. O shpër për se kam bëjë gjotë. Shoti. Jo me pak që parë një mesajë, që janë të mesajë. Në të njënë pasë frasja jote. Po se më që... Ke përte. Se e njo, a kuptohë, po asë jemë shumë. Nga një. E njo në Selanik, në Athejt. Po ti faturin a punon? Mund të bëjë që përdolloj punë, ty nuk ka që të intereson se dërhyn. Ndërhyrja e vajzave nuk e zbe duelin e ndezur me smeshkyve. Dale pak. Ti meru ma temo, su me mua. Të gjitha këtu në Allah. Jive dale pak ti. Ke tërguar mesaj? Kam falë, shpirt. Fol. Si ke folën? Fol, pra. Po s'me bia në shanë, shmo. Debati mes dyshës së paftuar e bën me dhimbje koke gjiftin e njohur. Sa i radhe, është Ertemiona që i kërkon të largohen. Këto dramat, ka mundësit vini t'i bëni ande nga tavolina tjetër? Ti po shoj njerë. Ti është gjeloze, është gjeloze pa fund. Për ty? Po. Po jo, me zemë. Po, po. Nuk është gjeloze, është shqetsuar. Me qëko? Me paturësime të madhe, në shqetson. Në momentet e fundit të vuajtjeve të këngëtarit, tipi i fort kërkon të sqarohet jashtë. Por, pa e mbaruar mirë fjalën, Devis Gjerahu, këngëtari i ëmbël i serenatave, idhulli i buzuqeve greke, kantautori i dashurisë dhe tradhtisë, që armatoset plotësisht nga karakteri për i djalit të urtë të sjellshëm dhe na tregon një tjetër person, shumë ndryshe nga ai që ishim mësuar të shihnim. Je shumë bil bildi në këtë serenatë. Ke shkuar edhe kësaj? Ti sa ti hap trut me pirok. Ai se çaron çike. Hajmë ditë. Patjetër. Hajde Devi, Devi. Ka problemi? Ka problemi? Se go. Devis, është një kamerë e fshehtë. Nga emisioni Piranjat. Kur më prekin në familje, mua mi këntruri dhe nga vetja. Zoti më ndihmoftë, të gjitha do të trembje që kam bërë i vogël shumë, u lanë sot. Agora është invitamu a kiu të rëndishtë të rrushtë kamera në shkueshta, dhe vizgjereu. Pa, Flor. Flori po thot, në fakt, kemi sot të ftuar protagonisin e kamerës së fshehtë, Devis Gjerahu. E mirë presim! Mirë të vjen. Si një kërë po, bje? Tutu bej, tutu bej. Flori po thot, mirë se vjen, si e? Në Portuguese. Kënduar, kënduar. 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 Ishtoj portugesh. Portugesh. Se vi Gjerau, Florian Binau. Aha, se portugesh. Gjerau Binau. U portugeshi. Se mendon që ti ke një rën nga Portugalia. Apo, unë këta e di, po, jemi kushëri me Florin. Kushëri? Ja. Ha. Unë kuzinu, unë kuzinu. Unë dhe vi Gjerau, Florian Binau. U sim të marinau. U të ishë kuzhinës. Në kam haru. E ki haru. Së ka problem se bajon për këthimin. Mas ke farma. Ok, ok. Komo të shenti të u komportansan mëshë agresivë? Flori, po thotë, në fakt, si ndihesh tani që publiku njef një anën të ndë pak ma agresive? Dhe jo, Piranjat i kësha dëgjuar si loj peshku. Po kafshimi nuk e kësha ndihesh. Po në është lutë më vojta ke shtaj mund s'ke sarë, në të të shtë mundë. Flarë, I got it. Ku ka qenë hera fundit që je i na tosër ka të shumë? Po s'ka, kjo është e para e fundit dhe nuk do ketë më tjetër ka shumë. Se, okej, njerës jemi. Pa, normal. Premishit e gjaku jemi, por si kjo nuk besë se do vim më do. Kur? Po është e kuaz dhe kështë fatë shënti mund kalmë. Mujtë kalë, u karamel, kështë e fatë vëllë për dandu. Thotë Flori, qëfar të qëtësënit të tila raste? Karameli bën punën e vetë, apo qëfar më tjeta jo? Po në tila raste, me gjithë se ishim një restorant, thash,
restoranti për mua 2 orë do punoj vetëm për mua çfarë dua unë. Kështu që diçka që porosita ishte në shërbim të qetësisë domos. Gjitha ban punën. Kuara ultima domand. Aha. Katroj. Pyetja e fundit. Pyetja e fundit. Më duke sikur kam pelë. Nga se kishe më shumë frikë? Nga bashkëshorti apo mendimi i publikut për ta marrë vesh? Çfarë? E besova dhe vetë kishe portugese. Florian është multi-talented. Cristiano Ronaldo dhe Pele bashkë. Pa ty e pa Pele. Pa Flor, pa Flor. Po pra që atje nisa. Pra pyetja ishe kjo. E lam portugalishin, portugeshin të ashi se nuk... Nga që kishe më shumë frikë? Nga bashkëshorti apo mendimi i publikut që të marrë vesh? Po jo, unë akoma jemi çuditur dhe i themë si ma bëre ti, se ajo ishte infiltruara e parë. Kupton? E meriton një duart rokitje sepse sot është shumë e vështirë gjesh bashkëpunëtor. Në të gjitha rastet. Ajde, po do ka dhe unë. Në të gjitha rastet që ne jemi përpjekur të bëjmë kamera, bashkëpunëtori ka shkuar ka thënë, "Ej, do të bëjmë kamera të lali kujdes, kujdes." Po pra, më thoi, të më thoje një fjalë diçka jo, se unë të njoha, nuk do të dilni origjinal. Bravo, bravo. Më thash unë nuk bëj për aktor. Nuk e di ta po më mirë kështu thaj. Bravo, bravo. Dua të di në fakt kishe ndaj frymzim nga kja shaka jo jaun për ndaj këngë të re, apo? Po të njështë, të se kam menduar. Po kur më tha Luis, të shumë cili Luis me të shumë? Po tha se do të potale, të se kuj Luis Eli, jo, tha unë jam Luis... Luis Figo. Kështu që në emër të kësaj mund të psa jo diçka në tip parodie, kështu dhe më to, po me ndimin e Florit gjithmonë, se Florin e ka ma për kësaj. Variantit portugalisht të bëjtë. Repi portugalisht. Repi portugalisht, më shtu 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 shtu. Devis, unë duhet të falenderoj për gjithë sportivitetin tënë, sepse janë shumë rallë artistët, do e themi dhe rithemi dhe në fund, që jo vetëm me pranojnë shakam, por edhe vinë këtu, edhe flasëm për të. Dëgjoj, Flori, unë ti më një nga afër, ajsa më një, unë jam njeri që bishum shaka, ve shumë njerëz në loj ata të afërm që kam në kuptimin e mirë të fjalës prest më vënë loj dhe për mua humori është kulturë. E vërtetë. Kështu që kush më parë se ne mund ta përqafoj një humor me artist si puna juaj. Faleminderit. Shumë faleminderit. Faleminderit që ishe me ne. Po do më thanë që do na ndihmosh me banë kamera të shfejt dikujt tjetër tani. Si do jesh bashkëpunëtor për të bërë kamerat të kujt? Tash shavash apo më futu dhe ndër brenda do të thonë. Ti fish na thua emrin, rrethoje. Do ta mendoj, do ta mendoj, do ta mendoj. E për çfarë? Ndoshta tash që po e mendoj që ma the. Kam atë mikun tim në Greqi, Lefteri Pandazis, atë producentin që kishte atë. Atë do ta ngrem në ajër domethënë. Në ajër. Kështu që se është dhe miki shqiptar, vaj, se këtë në dhe shqip. Po, e presim të pjesën që të mos dali, të mos të shohë bilet pjesën, mos të ashtu... E, për cilë në jemi duhet të kitit, dhe visë falendejt që erdhe. Falendejt, falendejt. Sukseset. Sukseset dhe ty. Burime, falendejt. Edhe falendejt që u bërë pjesë e kamës dhe e skenës kërë. Falendejt. Ndërë për mua. Sonja dhe Zotri, zgjedhës dhe zgjedhëse, jeni duke ndjekur Piranjat Show! Erdhëm të pjesë ku ma shumë se ne, nisni juve, mesajët tuja në rrjetet sociale. Hapemi? Hapemi si vaj në lakra. Mesajë i parë, nga Nertila Rajan Ilir Dati, thotë, o Flor, në Tiranë së të helmohet veç mëndja e mushkria, po edhe mëlqia. Po, prandaj trafikantët nuk merren më me ne, më burr, nuk të merren më njëri për si. Po jemi bëlloz më bëlloz. Tjetra, Richard Shera, këtu po komenton për atë italianin e Dubajt. Nuk e kuptoj çfarë pret spak akoma të vepraj, apo pret të arrestoj njëri që e hap dritaren tek shtëpia vet. Tashi, ta them unë çfarë pret spaku. Çfarë? Po presin të bim pak çmimet. Thu, inflation. Shko shumë shtrenjtë në Dubaj. Po, të lutem. Pastaj që nga shumë brapa t'i shokë, se dritarja ishte para i viti, sot janë shtrëngu shumë gjërat. Kujdes Cindy mos ndronë kokën e dushit, se të vjen spaku, e kam gjua që përfundon komisarat direkt. Direkt? Po kokën e dushit, po. E rezikshme. Kja është për ty, Flor. Po, Kastriot 1. Flori, shumë zemra. Sa zemra ka ati? Mi dhejt në ushta. Inflacion zemra. Love forever. Së ma kështë e morë menja, Cindy. Cindy e, Flor.
Jam shumë i lumtur, nuk më merr të mendja që kur të rritesha, dikush me emrin Kastriot, do më çonte ka shumë zemër, do më çonte Love Forever. Jemi fat. Faleminderit Kastriot. Jemi fat. Tjetra është nga shipnews.net. Kjo flet për personin trans, që foli në intervistave në kaluar. Nga sat, unë vendos të largon nga Piranjat. Kalofshi bukur, e pasëroni qfar ju do zemra. Trungu. Se nuk ju ndjek ma, më vjen keq, po largohem. Por më vjen keq që kisha besim që ishit program njerëzor. Wow. Jemi program njerëzor në fakt. Po po, njerëzor me ë, se pas rës dhe pa ë në fund. Ne nuk diskriminojmë askën. Prandaj lexojmë edhe mesazhet anonimeve të paqytetëruar si puna jote. Tjetri. Aktivisti. Prapë për italianin nga Dubai. Shumë ka bërë goxha buj. Bravo, kishim nevojë për një gazetari të tillë, se avash, po na duke vetja si në Korenë e Veriut, me lajme që shpërndante Kim Jong-u, sikur Korea e Veriut kishe fituar edhe kampionat botëror të futbolit. Unë nuk e di çfarë aktivisti është ky, sa aktivist po përflitet shumë këto kohë. Zoti aktivist, të lutem, mos na krahaso me shtete që kanë armë bërthamore të cilat kërcënojnë gjithë botën, se ka kompleks inferioriteti lideri ynë pse. Megjithatë që ke dëgjuar për mua s'ke faj. Po pikërisht prandaj po them, bëj edhe ti një bombë, a bëre satelitët, bëj edhe bombë bërthamore. Tjetra vjen nga Mand Armand, këtë ka përmashtruesin Bamir, që pa me javën e kaluar. Edhe thot, 150 kile mashkull, mës me shku me punu, po me nejtu mashtru, tur pe faqja e zejt. Ti po thua që një mashkull 60 kile, lejot me mashtru, apo jo? Më dhanë, kjo është si boksi më duket. Po pra, Armand, edhe këta që janë parlament, mbi 150 kile janë, po s'të fali fare, vla. Që? Ti mërë të kejtë mua. Unë nuk di sa kile e ti vla, hyp që ke peshore aty. Nuk kapshë. Qar, këta ishin gjitha mesajet e kësa jave. Tani, do ndrojmë temë, do flasim për fenomenin që shumë njerëz iman të gushduar para ekranit. Bat fjalë për Big Brother VIP. Ta se the kopshi zoologjik. Jo. Dhe kohët e fundit është tema gjithë bisede. Në gjithë shqip. Në gjithë shqip edhe në gjithë shqip të Shqipërisë. Në gjithë shqip të Shqipërisë dhe jashtë, në punë, në shkollë, në kafinë dhe deri në shpitë të barit. Po është të mëshme, do më thëmë, me epitete kafshë si Luani, Tigri, Zvaraniku, Grabiqari, Kërmëngrënsi, Përrrr, para. Aqë shumë, sa që nuk shkomë një kopshë zoologjik. Jo. Po them me radhë, ke kolaudimi, ke morgu, që se utës, kudo? Ua, pse po e shopin dhe në morgë? 24 orë, Cindy. Wow. Pa di që një kanale. Po, dalë në tatë vdekmit nga dhoma e ngrirës, dhe i thonë doktorët, ua, po ju të shne? U vdes për këte. Po ti për, që me ndonë, pse për flitit ka të shumë? Po tani, po ta përmëndësh ke emisionet e mëgjesit, ke emisionet e paradites, të ke emisionet e mezdites, të ke emisionet e pasdites, të ke emisionet e drekës, të ke emisionet e lajmeve, të çdo edicion lajmit. Vetëm ke parashikimi motit dhe ke kursi këmbimi nuk flitet për këmbimin. Po, në qoftë se do i qepeshin parashikimin motit, ta bënin siç bëhet për këtë BBV, mbaj mend ishte bërë fenomeni i vitit. E besoj edhe. Na shkret populli i paralizuar nga loja dhe strategjitë e banorëve. Sa më kujtove këtë shpikën e re, po e bëj për lojë. Do të thonë, unë kam me të shkatru me degeneru si njëri për loj. Për loj, gjithmonë. Se kështu si njëri e, e qka pelen. Ose për shumë. A di që do të cilë kësidi? Një precedent që kushdo mund bëj gjithë shka, keqe, e thotë kur ta pysi pse bërë, dhe thotë, unë e bërë për loj. Po, 200 milion euro nuk i voda, se i di, e bërë për loj. Për loj, normal. A ti në kemë më mjenë, të lekët. Lekët, po shumë gosh. Po ti e ke vetë kësë logari, për para. Bo dhe ke të ndërin për loj. Për loj. Vrava bashkëshortin për loj. Kështë rëndë. Bo dhe zgjedhjet për loj. Po, ja dham burtrintin ati Richard Hordes për loj. Për loj gjithmonë. Piranja jonë, Klinsmani, është për pjekër të helë dritmi fenomenin. Ai ka intervistuar psikolog, skenarist dhe ish autor të Bigot. E ndjekim. E ndjekim për loj, apo me... Për loj, normalisht. E, për loj.
A she Big Brother? Përgjithsisht jo. Pse? Sepse kam fëmijë për të rritur dhe s'kam kohë mjaftueshme për të vrarë. Si ndjeni kur sot ju thon Anadi Big Brotherit? Kam ndodhur paradoks të ndrejme. Kudo që vini në ambientet të showbizit, studio televizive, evente, thonë ja erdhën këta të Big Brother, zonë kishte si një lloj nënçmimi për ne. Kan kaluar 11 vite dhe njerëzit më identifikojnë akoma. Besoj se nuk ka për të mundar kur ky mbiemër. Arbër Big Brother. Dhe të pëlqen dhe s'pëlqen, nuk ka asgjë të keq, por nuk e di asnjëherë se sa i madh të ishte kjo gjëja. Më njihnin më shumë, nuk isha vetëm arbëri tenisti që ka përfaqësuar Shqipërinë e tjerë e tjerë, por isha edhe arbëri i Big Brother. Nuk më vinte mirë në fillim. Askush nuk e ka thënë autoria e The Voice-it më shumë se sa autoria e Bigu, sepse Bigu ka zhurmën e vet. Nuk më ka pëlqyer sepse unë dua të jem gazetarja në profesionin që jam, por jam e bindur që në Google më shumë qarkulloj si autoria Big Brother sesa si gazetarja Zefina Hasani. Do merret pjesërisht atë format? Jo, absolutisht. Kam pasur një ftesë vetë dhe nuk kam menduar. Cila është arsyeja? Ose sepse kam përshtypjen që është një eksperiment shumë i fortë social. Unë ma kam bërë si ofertë, po familja ime nuk ka qenë dakord. Nuk mendoj se do futesha më. Ajo është eksperiencë që provohet vetëm një herë në jetë. Po të më bëni një ofertë konkrete, atëherë do merr vesh përgjigjja ime, po nuk dua të flas dhe të bëj interesante duke thënë që jo. Don, sepse nuk kam një ofertë, nuk kam bërë kurrë një ofertë. Kush ka mundësi të shkojë se është eksperiencë shumë e bukur. Për disa njerëz mund të jetë një eksperiencë shumë transformuese pozitive, ku ata mund të kenë kuptuar limitet vetes tyre. Nuk është vetë e keqe si eksperiencë, por në të njëjtën kohë stresi që individet përjetojnë aty është në nivele shumë të larta. Nëse një njeri me vese jashtë asaj shtëpie hyn për t'u pastruar, për t'u ndërgjegjësuar dhe del një njeri më i mirë nga gjithë cikli i mesazheve, i debateve që bën, pse jo, pra paska edhe një mision për të ndryshuar njerëzit. Është më i ndjekur në Shqipëri, në fatin ton, mirë. Është një trampolinë e mirë, vetëm thjesht duhet të rish me kontakt. Do i thoja që të ketë parasysh që atje ku do të shkosh do të përballet me një stres shumë të lartë, do të rri në një vend të izoluar me njerëz që ai nuk do të rri dhe do t'i dali në pa pjesët e tij më patologjike. Mendon se gjithë e përballojnë? Varet çfarë karakteri dhe çfarë psikologjie ke. Ka njerëz që e përballojnë, ka njerëz që i ngelet ora, ka sa që i ka ngel akoma ora sikur janë Big Brother dhe çdo gjë e lidhin ose thon ma kanë për kështu, ma kanë për ashtu. Heci, jeta vazhdon, nuk është jeta Big Brother. Ndonjë 2-3 vjet marrësh vetëm më mbrapa. Momentin që del nga shtëpia ke një bum të madh njerëzish që të shajnë, ke ca të tjerë që po themi të lavdrojnë. Është njëra medalje, ka dy anë të ndryshme, po efektin e ka njësoj. A pilotoheshit brenda atij formati? Unë mendoj se jo. Dhe nëse jemi pilotuar, ka qenë dikush që e ka bërë aq me takt saqë nuk na ka bërë kurrë që të ndjeheshim të detyruar. Të gjithë pilotojnë apo? Ka një kull që i thotë një avioni ulur dhe një tjetër ngrihet, që është pornografin. Të japin indicie, po pa të dhënë indicie drejt për drejt. Ka mënyra që të manipulosh, ka. Mua nuk më ka ndodhur. Tani nuk mund të flas për banorët e tjerë. Në fund fundit kemi qenë lojtarë të asaj loje. Le të themi për cicmice që kanë ndodhur, mund të ngrihet supozimi, po ti asnjëherë nuk e vërteton dot. Që luhet me mendjet e njerëzve, luhet sepse Big Brother prandaj është shpikur. Pa diskutim ka gjithmonë hapësira edhe për gjëra që mund të mos bëhen korrektësisht aq mirë sa do duhet të bëheshin. Pra mund të ndodh, nuk është absolut. Mund të më ketë ndodhur gabime dhe mua dhe ekipit tim, por e rëndësishme është që në çdo herë të ketë një lloj reflektimi dhe herën tjetër të bëhet më mirë. E kam bërë edhe tek edicioni juaj? Sigurisht, është pjesë e formatit. Mënyra se si të serviret biseda, ti kur del nga aty e di më pastaj se çfarë duhet bësh. Kur je brenda asaj shtëpie, si e shih realitetin jashtë, edhe pse nuk e prek dot? Është një realitet për të cilin je gjithkohë në merak. Je gjithkohë me këtë idenë që a janë mirë ata për jashtë, a janë mirë familja, si më shohin ata mua, a mos kanë bërë një gjë që s'duhet. Kur je aty brenda nuk ekziston fare realiteti jashtë, je si në një ishull të izoluar në hapësirë, janë vetëm njerëzit që të rrethojnë, mobiljet dhe asgjë tjetër. Harron çdo gjë. Haron kamerat, haron njerëzit jashtë, haron çaflet. Nga jashtë duket shumë e bukur, shumë e madhe etj etj. Kur futesh brenda, tavani vetëm me LED-e, vetëm me drita të fuqishme, tapetet janë me ngjyra. Ti në kamera nuk e sheh, domethënë dritat se sa të fuqishme janë lart. Dhe ti kur futesh brenda, të duket vetja shumë në impresion. Sa kohë të duhet të lidhesh me realitetin jashtë asaj shtëpie? 2 vjet mira që ta marrësh vetëm. Sepse një sa muaj herë do që të merresh me këto mesazhe, gjërat se të kapa i vrulli, disa muaj tjera që të shkëputesh nga banorët, 2 javë, 3 javë që të futesh në dush pa rroba banjo, që të harrosh mikrofonin një muaj, ka ato terrezit e vetë. Unë nuk pata kohë sepse kisha humbur shkollën, kisha humbur provimet e duhet të vazhdoja ritmin e jetës ta kapja shpejt. Ka njerëz që s'e kanë kaluar akoma, por unë
nuk jam ndërta. Ti duhet të jesh koshient në çdo moment. Qofse si je koshient, qofse si je i vetëdijshëm, ti e humb. Dhe po e humbe një herë, vazhdon rruga për keq. E kupton që njerëzit aty brenda janë përfshirë shumë, edhe do e kenë shumë më të vështirë jashtë. Këtë e kupton. Të gjithë individët që janë pjesë e Big Brotherit, kryesisht më pas ata raportojnë që kanë vuajtur pasoja psikologjike brenda, por më së shumti kur ata dalin jashtë, sepse kur del jashtë formatit, aty përjetohet edhe shkarkohet stresi më i madh që ti ke akumuluar gjatë gjithë procesit. Mund të shoqërohet me simptoma ankthi, gjendje depresive, humbje privatësie, tension dhe stres. Shumë të lartë. Pasi dilet nga ajo shtëpi, a ekziston një formë depresioni? Them se për ata që janë në depresion edhe jashtë shtëpie, ekziston. Për dikë që nuk e njeh depresionin si një gjendje të caktuar psikologjike, mendoj se jeta vazhdon. Marrëdhënia me shtëpinë Big Brother është një marrëdhënie shumë e fortë, jo vetëm me shtëpinë, por me banorët, me dhomën e rrëfimit dhe me publikun që të ndjen nga jashtë. Edhe kur ndahesh nga shokët e klasës 8, do një kohë që të marrësh veten. Është si shkëputja nga një marrëdhënie. Jam përshtatur që ditën e parë kanë qenë 3 javë intensive, ato që kam qenë brenda, po 3 javë kanë qenë. Në krahasim ata që kanë qenë 3 muaj, i heq kapelen, le të themi, për faktin që kanë ndëjtur aq shumë dhe se si e kanë përballuar. Mental breakdown, besoj se e përjetojnë të gjithë nga shkëputja, nga një realitet në një realitet ndryshe. Elementi kryesor në gjithë të formatit është psikologu. Psikologu është një element shumë i rëndësishëm që duhet jetë që në kryetherës i pranishëm në përzgjedhjen e personazheve. Ky është një format televiziv, por në të vërtetë është një eksperiment social shumë i fortë. Në një stres të tillë, në një izolim të tillë, secili nga ne do të faq pjesë patologjike dhe do të nxiten pjesët patologjike e jo pjesët më të shëndetshme. Mendon se është nevojshme që banorët pasi lënë atë shtëpi t'i drejtohen dhe një psikologu ose terapeutë? Unë kam përshtypjen që i drejtohen edhe brenda shtëpisë. Sigurisht që duhet t'i drejtohen edhe kur dalin jashtë. Si ishte protestat e shkaktuar nga Big Brother? Për të gjitha këto pyetje kam vetëm një përgjigje, probleme të rënduara mendore, ne jemi një popull që kemi nevojë shumë si komplet si popull kemi shumë nevojë për terapi. Dhe ato tregojnë që ka diçka që nuk funksionon mirë në mënyrën se si perceptojmë realitetin. Pra nëse ne protestojmë për një spektakël apo kundër dikujt dhe nuk kemi kurajo për të marrë problemet tona të përditshme, nga cila varet jeta jonë dhe fëmijëve tan, do thotë që diçka brenda mendjes tonë nuk funksionon mirë. Nuk është turp ti jesh i smur mendor. Turp është kur ti nuk e pranon që jesë smur mendor, dhe problemi është kur ti nuk e pranon që jesë smur mendor dhe ama e shpreh në këto lloj formash, duke dalë duke bërë protesta që janë. Unë realisht do kisha propozuar që të kishte edhe një ligj që kushdo që den protestë për këtë të merret dhe t'i ofrohet shërbim këshillimi psikologjik falas. Cila është arsyeja që Big Brother ka një impakt kaq të madh në publik, saqë dhe protesta ka shkaktuar? Big Brother është një emision televiziv i cili ka në thelb të krijojë varësi tek individët e cilët e shikojnë. Ditën që kam dalë aty, unë nuk ecja dot në rrugë. A mendon se Big Brotheri po shërben si shpërqendrim ndaj problemeve të vërteta që ne kemi në këtë shtet? Po nuk mendoj që është problemi i Big Brotherit nëse njerëzit nuk janë gjendje që të artikulojnë problematikat e tyre. Do ishte Big Brotheri, do ishte diçka tjetër, do ishte telenovela, do ishte Osmani, ku diun, i madhërisëm çan ato don telenovela turke. Pra gjithë kjo vëmendje e tepruar për një spektakël që mund të jetë i mirë, don i bër mirë. Gjithë kjo vëmendje e tepruar tregon që ne duam të arratisemi nga hallet. Pra shforma jon për të harruar dhe për të ikur nga hallet. Për çfarë probleme kemi me shëndetin, çfarë probleme kemi me arsimin, çfarë probleme kemi me dhunën, çfarë probleme kemi me lirinë. Ti nuk i mendon këto, nuk do mendosh se duken hallet pasgjithshme dhe kthehesh dhe ajo është arratia jote. Ka një sër faktorësh psikologjik se njerëzit duan të shikojnë Big Brotherin. Së pari mund të jetë voyeurizmi, ne duam të shohim çfarë ndodh në botën e tjetrit, edhe kurioziteti bëhet shumë i lartë sidomos kur personazhet që ne duam të shikojmë janë individ publik. Së dyti është interaktiviteti. Publiku mendon që dhe beson që përmes votave, komenteve të tyre ata marrin pjesë në këtë eksperiment social. Duan të shikojnë se çfarë do të ndodhi me komentet e tyre, me votat e tyre. Kjo gjë krijon një lloj arratisje nga dita jon, nga problemet tona, duke u marrë me problemet e individëve të tjerë. Dhe një pjesë e njerëzve po ashtu i japin të drejtë vetes dhe duan që të gjykojnë sjelljen dhe mendojnë që gjykimi i tyre vlen. Si ka ndikuar në anën tuaj monetare pjesëmarrja në Big Brother? Mbarova Big Brotherin, vazhdova shkollën deri aty zero. Më vonë kur fillova të merrem me Instagram, pata një boom rritje ekonomike që erdhi gradualisht. Kompania që un kam sot erdhi pas daljes time si vendipar në Big Brother. Gjithë rrjedha që i erdhi brenda shtëpisë dhe pas është pikërisht kjo trajektoria fantastike dhe ai është sot një personazh që ndikon mirë dhe ka krijuar një profil shumë pozitiv në social media, në media dhe në gjithë jetën sociale tonë. Muam ka shërbyer mirë në bazë edhe të profesionit.
sepse unë futa për të promovuar dhe tenisin aty brënda, që është një sport që nuk njihet shumë, që unë e dua shumë edhe kam vite që e bëj, dhe nga ana përqindjes, se sa është rritur tenisi apo komuniteti tenisi te mua dhe në Tiranë, është rritur me 3 fish. Si funksionon? Me reklama. Rritet ndjekësit, rritet çmimi reklamave, rritet besueshmëria e njerëzve, sepse unë jam shumë e sinqert. Tani ka ndryshuar pak situata, Big Brother është bërë një emision akoma më i famshëm, tjetër të këtyre që janë tani janë pak më të dhunshme se tonat, kështu që na është zbutur pak figura neve dhe i ka kaluar këtyre të përputhen kjo. Na mirë ndonë. Mund të jetë Big Brother një ngjarje më e rëndësishme jetës tënde? Jo. Pse? Ka situata familjare dhe gjëra që janë shumë më të rëndësishme se sa një emision, sa në fund fundit është një emision televiziv. Profesione. VIP. A mendon se Big Brother VIP e ka rrëzuar disi kultin e VIP-it në Shqipëri? Mua për këtë më vjen shumë mirë, them të vërtetën, sepse ne i kemi njohur me kohë një pjesë të mirë të artistëve tan dhe zhgënjimin e parë e kemi ndeshur ne. Të jemi sinqert, pa dashur të dukem snob, unë 90% të tyre nuk i njoh. Do 90% të tyre nuk më thon asgjë. Po ky mund të jetë problemi im, masa jam unë që nuk arrij dot të kuptoj kush është i rëndësishëm këtë vend, por unë nuk i njoh ata njerëz. Nëse do ishte një kast tjetër shumë më i mirë, nuk do ndodhnin këto. Po a do kishte këtë audiencën ai kasti tjetër më i mirë? Se edhe ky është diskutimi. Njerëzit duan ekstremet në këtë kohë. O duan humorin, pra duan të qeshurën e fort, o duan dramën e fort, o duan sherrin e fort. Individët duan të shikojnë drama të vërteta sociale. Big Brotheri në vetvete shkakton emocionalitet shumë të fort tek njerëzit. Emocionaliteti i fort që shkakton e bën atë që të jetë një program i cili krijon varësi dhe shikueshmëri shumë të lartë. Ne kemi një marrëdhënie të pa qartë mirë me raportin e rëndësisë të një personi dhe me raportin e vlerave të një personi. Nuk kemi kuptuar akoma ato ndjekësit në Instagram apo në Facebook sa real janë, pra sa ndjekës vërtet janë. Ne kemi njerëz që mund të kenë 2 milion ndjekës. Ky artisti me 2 milion ndjekës nuk arrin siguroja 50 vjet që t'i vinë në koncert. Edhe këto ndjekësit nuk janë një shembull i mirë i vlerave apo nuk tregojnë qartësisht një vlerë të dikujt. Por kam parë që edhe në botë termi VIP është zhvlefsuar. Tashmë në botë ka përveç very important person, ka dhe very, very important person. Pra në momentin që është gjithë bota shërbush me VIP-a, do të shpikim një fjalë të re, që ata që janë njerëz vërtet të rëndësishëm në këtë vend. Një pjesë e audiencës i kritikon dhe prap i ndjek vazhdimisht. Si shpjegoni këtë sjellje? Individët duan të shkarkojnë zemërinë dhe duan gjejnë gjithmonë dikë ku mund ta shkarkojnë atë zemërinë dhe Big Brotheri ju afron. Ata që janë aty janë njerëz të cilët kryejnë sjellje të caktuara. Nëse do të komentosh, komento për sjelljen që individi bën, apo për lojën që ai bën, por jo për individin. Ai është njëri që vuan dhe pasojat nuk janë të vogla për të. Si komenton këta njerëz që shohin 24 orë Big Brother? Kjo marrëdhënia smur me Big Brotherin është një mënyrë e shprehjes së problemeve të brendshme që kemi. Dhe unë mendoj që Big Brother i vërtet nuk është ai që është në ekran, sepse ai është vetëm një show. Big Brother i vërtet është kjo që ndodh jashtë. Pra gjëja më interesante është të shohësh çfarë po ndodh jashtë në raport me atë Big Brotherin e vogël. Shumë njerëz identifikohen me personazhe të cilët i shikojnë në Big Brother. Ata identifikojnë veten aty ose identifikojnë pjesë të tyre. Pjesa më e madhe e njerëzve nuk kanë me çfarë ta shtyjnë kohën e tyre ose nuk kanë me çfarë ta thyejnë rutinën e tyre dhe gjejnë te Big Brotheri një gjë të re, ekstremisht ose të mirë ose të gabuar sipas tyre, por është një gjë që ju thyen rutinën. Më shumë se një reality show, pra më shumë se një format televiziv, është një eksperiment social. Kush e ka krijuar? E ka krijuar për të na futur në një lloj eksperimenti të gjithëve. Cili është kufiri ndarës midis formatit si një eksperiment social dhe cënimit të individit? Sjelljet që këta individ bëjnë në ato kushte nuk do të thotë që janë të barabarta me atë që ata kanë si njerëz dhe atë që ata janë. Në kushte të tjera, pa atë lloj stresi, pa atë lloj presioni, pa atë lloj tensioni psikologjik, konfliktet ata do të zgjidhin ndryshe. Është shumë e vështirë që të mendojmë që të gjithë ata individ që ne i shohim sillen ashtu në familjet e tyre. Por ndoshta edhe ne, nëse do të ishim në një situatë të tillë, do të shfaqim pjesë tona, të cilat nuk do të jemi krenar më vonë, por është pjesë e formatit, i cili i nxit që ti të shfaqësh pjesët e tua që nuk i ke domosdoshmërisht nën kontroll. Si është Big Brother në raport me median?
shqiptare. Un mendoj që Shqipëria në fushën e televizionit jep shumë pak. Shqipëria në përgjithësi televizioni shqiptar është i mbi ngarkuar, por në thelb është i varfër. Un mendoj që Big Brother duhet të ishte një ofertë në raport me shumë ofertë të tjera. Për fakt të keq është ofertë e vetme. Nuk di them nëse është më mirë apo më keq nga situata media shqiptare, por un vazhdoj të mendoj që media shqiptare në përgjithësi ka prodhim shumë të varfër. Njerëzit kanë nevojë për të parë elemente të vërteta të televizionit dhe Big Brother promovohet si diçka e cili është tërësisht i vërtetë. Në momentin që ke bërë Big Brotherin, mund të bësh çdo lloj produksioni tjetër televiziv me sy mbyllur, sepse është eksperjenca më e vështirë, është një shkollë më vete Big Brotheri. Faleminderit. Është gjithmonë një kënaqësi. Tani përfundimi i intervistës, si është që un vrapoj dhe ju më ndiqni nga mbrapa si e kemi këtë? Këta ishin Piranja dhe Personte. Loja sa po ka nisur dhe aty ku loja do të bëhet e pisët, do t'jemi dhe ne. Prandaj, bëni gati t'ja fusni vrapin, sepse Piranjat kapshojnë!